Rektori Universitetit Van Nolit Korçës, i nderuar Zoti Pedro Koçi, nën kryetari Komisionit për Komunikim dhe për mjetet e për mjetet e komunikimit publik, të nderuar studiues, miq, të ftuar, mirë se keni ardhur në këtë veprimtari që ju kushtohet 140 vjetorit të lindjes së Van Nolit. Pa humbur kohë, unë do t'i jap fjalën kryetarit të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, akademik Skënder Gjinushi, që do të mbajë fjalën e hapjes. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar ishtësia juaj, të nderuar zoti rektor, zoti Koçi, ju uroj mirëseardhje në këtë konferencë që Akademia e Shkencave organizon në nderim të figurës me përmasa enciklopedike të Van Nolit. Ne organizon këtë konferencë një herësh në nderim të vlerave më të larta të akademizmit shqiptar që prej fillimit të tij deri në gjysmën e shekullit më parë, një gjysmën e shekullit më parë kur akademizmi u institucionalizua, ku Noli dhe vendin e krye akademiku tonë. Van Noli jetoj veproj tri periuda historike, epokën e rilindjes kombëtare, pavarësisë dhe më këmbjes shtetërore të Shqipërisë, më vete dhe dekadave pas luftës antifashiste. Në trija këto periuda, a i pati ndryqimin e vetë pas shoqë. Në 110 pjetë pavarësi, shteti shqiptar ka gjetur te Noli shtetarin më të ditur, tribunin më demokrat, udhëheqësi më libertin, përfaqësuesin më erudit, njeriu që diti të rebelohet dhe të rebeloj popullin e vet dhe një herë të gjej momentin e dur për të tërhequr. Kryepeshkop e kryeministër, deputet dhe prijës popullor, mendimtar dhe veprimtar i guximshëm, figurë me rol vendimtar për autokefalinë e Kishës Ortodokse Shqiptare dhe shqipërues i librave liturgjik, arvardist që respektoi në figurë si figurë preferenciale në institucionet shtetërore amerikane, politikan që nxiti dhe mbështeti republikanizmin, protagonist i marrëdhënieve shqiptaro-amerikane dhe të antarësimit të Shqipërisë në OKB, adhurues i lirisë dhe i progresit, polemist i rep me shakaxhinjtë e përparimit dhe ironizues i vetvetes, predikues i paqes kristiane dhe njerësh revolucionar, kryelart dhe njerësh fshikëllues i pamëshirshëm i gabimeve dhe dyshimeve të veta. Van Noli është një meteor që kaloi në qenin e historisë shqiptare si një kulminacion intelektual. Nuk ka një figurë tjetër në historinë politike, shtetërore, kulturore dhe fetare si ajo e Nolit, që të krasohet me përmasat e tij. Si njeriu që admiron të qytetrimin në pendimit dhe lartëson dhe shkëllqimin klasik pers, si adhurus i Shakespeare dhe Sadiu, si predikus i barazis në jetën tjetër dhe nëzitës dhe prijës, i lëvizjeve të mëdha populare, si imizus i virtuti shqiptar dhe ndëshkues me kamxhik i veseve kontare, si poligloti që synon dhe të ripërkëthente shkrimet e shenjta në Aram, ma ishtja dhe mëson dhe krye gjuën e ungjive kur ishte në vitet e fundit jetës, si shërbëtor i Zotit dhe i popullit, si parodizues i Evropit, anadolak dhe qesëndisës i politikave hipokrite në Evropë. Van Noli nuk shkëlqeu në një fush, por në të gjitha fushat që preku. Thuhet antologjik edhe kur eksperimentonte, përkthyes si paka përzyshëm që provoi barazinë e Shqipes përballë gjuve të tjera të mëdha, njeriu që mbante korespondencë me Shon dhe i krahasuar vetëm me Fritz Gerlandin, historian që kthe veprën e vet në port detyrueshme drejt epokës së Gjergj Kastrioti, kompozitor e muzikolog, publicist e poliglot, që u shkroi grekëve, francezëve, italianëve dhe amerikanëve në gjuhën e tyre. Ai e lartësoi enciklopedizmin e rilindjeve romantik, qytetroj mendimin shqiptar dhe akademizoj jetën politike të epokës, duke mbetur një histori si fytyra me denjë
e parlamentarizmit shqiptar. Studime shqiptare nuk do të shlyen për një kohë të gjatë nga detyrimet që u takojnë për ndriçimin e vlerave të papërsëritshme të personalitetit Fanolit dhe një nxjerrje mësime për të sotmen përmes krahasimit të epokës së tij me kohën e sotme. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit profesor Gjinushi për fjalën tuaj. Veprimtaria e sotme është përgatitur në bashkëpunim me Universitetin e Korçës Fanoli dhe gjerasin që të pohoj se është një prej universiteteve me të cilët Akademia e Shkencave ka veprimtari të qëndrueshme dhe gjithnjë të suksesshme. Faleminderit profesor Dimitri. Faleminderit që jeni ofruar gjithnjë për të bashkëpunuar me Akademinë për veprimtari të tilla dhe ju ftoj që të paraqisni fjalën tuaj. I nderuar akademik Skënder Gjinushi, kryetari i Akademisë së Shkencave, i nderuar Irsi, i nderuar Zoti Koçi, i nderuar akademik, profesor, studius, pjesëmarrës në këtë konferencë, në emër të institucionit të cilin unë përfaqësoj, kam kënaqësinë të përshëndes sot këtë konferencë të veçantë, fryt i një bashkëpunimi të ngushtë që kemi prej vitesh me Akademinë e Shkencave, ashtu si që pohoi dhe profesori. E veçanta është se konferenca i kushtohet një personaliteti të gjithanshëm, si që është edhe vetë konferenca e mërtuar, emri i të cilit prej 28 vitesh është dhe patron i universitetit tonë në Korçë. Sot është vështirë të gjesh një personalitet të tillë, të gjithanshëm, shumë dimensional, që mund të studiohet në shumë plane, ku mund të gjejë në veten gjuhëtari dhe letrari, historiani dhe politikani, muzikologu dhe filologu, artisti dhe publicisti, e shumë e shumë të tjerë. Universiteti Fanoli dhe Akademia e Shkencave kanë zhvilluar një konferencë 10 vite më parë, në një kohë që përkonte edhe me 130 vjetorin e lindjes së Fanolit, ku mbi 115 studius nga Shqipëria dhe nga trevat shqiptare hodhën dritë mbi një pjesë të rëndësishme të jetës dhe veprës së këtij personaliteti. Në Universitetin Fanoli, qysh prej disa vitesh, është gritur një qendër modeste e studimeve fanoliane, falë ndihmës që ka dhënë fillimisht profesor Nasho Jorgaci dhe të tjerë, që ka për qëllim krijimin e një arkivi të plot të veprës së Fanolit për ta vënë në formë të digitalizuar në shërbim të gjithë studiusve. Këtu gjej rastin që u bëj ftesë studiusve dhe dashamirëve të Fanolit për të ndihmuar në pasurimin e kësaj qendre me dokumentet e tjera që mund të ketë gjithçkush. Kam bindjen se në këtë foltore të Akademisë së Shkencave, studiusit e nderuar, personalitetet spikatura në fushat përkatëse, do të sjellin kumtime në një nivel shkencor të padiskutueshëm për ta plotësuar edhe më mirë madhështinë e kësaj figure, sepse Fanoli ka qenë dhe mbetet një enciklopedi e gjallë, së cilës studiusit janë drejtuar dhe do të drejtohen edhe në të ardhmen për të nxjerrë në pah anë të tjera të panjohura të jetës dhe veprës së tij. Duke falenderuar organizatorët dhe pjesëmarrësit e kësaj konference, ju uroj përzemërsisht punë të mbarë dhe prurje të reja. Faleminderit. Faleminderit profesor Dimitri. Siç mund ta keni vënë re, në hyrje të kësaj sale ku zhvillohet veprimtaria jonë, është një ekspozit mjaft e mirë e librit të rrallë të Fanolit, një ekspozitë e përgatitur me bashkëpunimin e Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, faleminderit Irsi Jasti, dhe me bashkëpunimin e Bibliotekës Kombëtare, gjithashtu që e falenderoj. Dëshiroj të jap fjalën Irsi Jasti tani. I nderuar kryetar i Akademisë së Shkencave, të nderuar studiues, vëllezër motra, është një kënaqësi që edhe ne si Kishë Ortodokse marrim pjesë në këtë
conferencë ditë sot me ndërë të 140 vjetorit të lindjes figurës shumë dimensionale të imzot Theofan Nolit. Ndjejmë jo vetëm kënaqësi edhe gëzim, por përpiqemi që kjo gjë mos mbetet vetëm në aspektin emocional, por edhe të kemi një mundësi edhe për bashkëpunimin të mëtejshëm. Kisha ortodokse vazhdimisht e ka vlerësuar figurën e madhe të saj, por që nuk është vetëm e kishës, por është dhe edhe shtetit shqiptar, apo edhe letrave shqipe, sepse botimet e Nolit, punimet e tij liturgjike, të cilët ai i ka rregulluar edhe kaq bukur. Dhe kësaj dite kisha në adhurimin e përditshëm. Pra, ato libra që janë botuar që 110 vjet përpara. E deri sot kisha ortodokse i përdor vazhdimisht. I boton apo ka bërë dhe studime të ndryshme rreth këtyre. Falenderojmë të gjithë si trup akademik që e shumë më lumë të kujtoj që edhe për para 5 vjetësh kemi pasur bashkëpunimin e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë për një veprimtari të ngjashme kushtuar Fanolit, kështu që faleminderit edhe një herë dhe kalojmë në programin shkencor duke ftuar profesor Ksenofon Kristafin për të paraqitur kontestën Noli në diplomacinë shqiptare. Është kënaqësi të flasësh për Noli, aq më tepër për një nga trajtimet interesante dhe gati brillante të veprimtarisë së tij, por është njëkohësisht dhe mjaft e vështirë për arsye se Noli, duke qenë një figurë e tillë qendrore dhe njëkohësisht madhore e kulturës, e politikës, e fesë, e gjithçka që ka të bëjë me jetën në Shqipëri, është i studiuar, i trajtuar, i hulumtuar deri në detaje. Kështu që studiuesit e sotëm e kanë pak të vështirë të pretendojnë të sjellin gjëra të reja. Gjithsesi, edhe ato që dijen, kur thuhen pak më ndryshe, përfaqësojnë vetvete një lloj prurje të re në shkencën dhe në kulturën tonë. Për më tepër, të thuash dhe të flasësh për një vegan siç është Noli në një aspekt të veprimtarisë së tij, me një kohë të kufizuar për 10 minutash, është gjithashtu prapë dhe një tjetër vështirësi për kumtuesin. Unë do të tentoj sidoqoftë të them disa gjëra shkurt përsa i përket veprimtarisë së Nolit në diplomacinë shqiptare. Noli, siç e dim fort mirë dhe siç u tha këtu edhe nga profesor Gjenushi, kishte profilin e spikatur të një politikani, të një diplomati, filozofi, sociologu, publicisti, gazetari, gojtari, ligjërusi, krijusi, letrari, poeti, kompozitori, muzikologu, shqipërusi, historiani, enciklopedist poliedrik, eruditi të klasit parë, të një teologu, të një kleriku dhe predikusi dhe të tjera. A ishte një personalitet i mbrojtur gjithashtu me idealet tëlla dhe të pastra kombëtare. Dhe si që thot biografi i ti, profesori i mrekullueshëm dhe një ndër studiusit më të mirë të kësaj fushe, Nasho Jorgaqi, Noli përfaqëson të gjithashtu dhe tipin e një politikani ndryshe, që rrezaton të kulturë, që rrezaton të njeriu me një horizont të gjerë dhe me koncepte demokratike, udhëheqjen e hapur dhe të sinqertë, dhe një shqiptar të mirë dhe të madh. Noli kishte shpirt dinamik, i pëlqenin sfidat, synonte drejt shtylljeve të pashkelura dhe kjo ndodhte brenda një natyre artistike dhe ëndrimtare, një natyre të gatuar me shumë ndjenja dhe me vizionet bukra. Ky ishte Noli, edhe në pritjet e tij të diplomatit, që u përfshi gjallërisht në veprimtari të Lëvizjes Kombëtare Shqiptare, madje si një ndër personazhet e rëndësishëm të saj.
Fillimisht, Noli, si diplomat, kontriboi me mendime në shtyp, duke u shprehur se si duhet ishin drejtimet kryesore të politikës që shqiptarët duhet të adoptonin në raportet me Turqinë, pjesës së cilës ishin, por edhe me fqinjet, të cilët duhet i donin, duhet i respektonin, por dhe duhet të ndërtonin marrëdhënie korrekte me ta, në duke pas parasysh pritjet e disave prej tyre që përpiqeshin të zhduknin Shqipërinë. Për të frymëzuar besimin e shqiptarëve në të ardhmen, për të inkurajuar vendosmërinë në arritjen e lirisë së dheut, në një shkrim të botuar më 4 korrik të vitit 1906, Noli deklaron të kredon e ti si diplomat i arshë. Ne jemi shqiptarë, thosha ai, dhe e kemi për detyrë të mbetemi si qemë prej kohë, stoli e maleve të larta dhe të qiellit, të vrapojmë, të shkruajmë me shkronjat zjarta, rroft Shqipëria e lirë. Lufta për lirinë e vendit vet do të ravizonte pothuajse tërë jetën e Nolit. Një rast patlum për të marrë përsipër përmbushjen e detyrave ndaj dheut, i erdhi kur Ismail Qemali shpalli pavarësinë e vendit. Lajmi e gjeti në udhtim për në Evropë, drejt së cilës ishte nisur më 27 nëntor të vitit 1912, me qëllim sensibilizimin e opinionit publik dhe ndërgjegjësimin e faktorit politik evropian në përkraje të çështjes shqiptare. Me marrjen e njoftimit, shpejtoi dhe më 6 dhjetor 1912, nga Londra ku ndodhej, i dërgoi Ismail Qemalit një letër të gjatë dhe shumë interesante, në të cilën i shprehu dëshirën që të vijë në dispozicion të qeverisë së përkohshme të Vlorës. "Spres veç se të më urdhëroni," shkruante, "do ta kem për nder dhe do t'ua di për mirë që t'i shërbenj vendit tim në një luftë për jetë dhe vdekje. Në është nevojë të ndodhem në Shqipëri, ju lutem shumë, ep më një zë që të nisem me njëherë. Do të pres deri sa të më thotë guverna e adheut quhë të marë." Përfundonte me fjalët: "Ju përgëzoj për veprën tuaj patriotike, rroft Shqipëria, rroft kabineti i ri." Por ndërsa Noli ishte kapluar nga entuziazmi, Ismail Qemali, një diplomat i vjetër, e gjykonte çështjen me një optik tjetër, më racionale. I bllokuar në Vlorë, në kryet qeverisë, nga anijet e fqinjve, dërgoi në Londër një delegacion të pajisur me plot fuqi, me përbërje domethënse multifetare, të përbërë nga myslimani Rasik Dino, katoliku Filip Noga, dhe ortodoksi Sotir Kolea, të cilët jetonin jashtë Shqipërisë dhe u dha detyrën që të kujdeseshin për mbrojtjen e interesave të Shqipërisë në konferencën e ambasadorëve të Londrës. Në mungesë të reagimit nga Vlora, dhe me qënë se situatat po precipitonin me shpejtësi, Noli vendosi të vepronte me iniciativë në shërbim të qeverisë dhe të kaosës së dheut. Diplomat i pajisur me plot fuqi virtuale nga ideali dhe ndërgjegja e tij kombëtare, trokiti në dyert e disa ambasadave me selinë në Londër. Përfaqësuesve diplomatik me cilët u takua, përpiqej t'i mbushte mendjen se një Shqipëri e lirë është nevojë absolute për paqen në Ballkan. Ju kërkonte që të ushtronin ndikimin e tyre te përfaqësuesit e fuqive të mëdha, pjesëmarrëse në konferencën e ambasadorëve në Londër dhe te parlamentarët dhe qeveria britanike, njëkohësisht te diplomatët dhe sidomos në shtypin influent britanik. Por nga interlokutorët nuk mori përgjigje shpresëdhënëse. Megjithatë, nuk u shtep. Ju drejtua shtypit, duke marrë kontakte me gazetat njohura si The Daily Graphic, Evening News, Times, The Catholic World e tjera. Ju kërkoj vetëm që ta pasuronin pozitivisht të ardhmen e Shqipërisë. Pak më vonë avancoj me shkrime, me intervista në gazeta, të cilave me atë ju dërgoj për publikim edhe 2 memorandume për çështjen shqiptare. Nëziti kryimin e Albanian Committee me kryetar shqiptarofilin Aubrey Herbert. Pas luftës e parë botërore, ku shtetet shqiptare u ringrit, Noli u bë zyrtarisht pjesë e politikës së jashtme dhe veprimtarisë diplomatike. Tashmë i kontribuoi në diplomacinë shqiptare jo vetëm si diplomat në kuptimin e ngushtë të fjalës, po edhe si ideator dhe realizues i politikës së jashtme të shtetit shqiptar, së paku në 4 pozicione: në atë të kryetarit delegacionit shqiptar në Gjenevë gjatë përpjekjeve për pranimin e Shqipërisë në lidhjen e kombeve, si deputet në parlamentin shqiptar dhe kryetar i opozitës, si ministri i punëve të jashtme dhe së fundi si kryeministri i Shqipërisë. Pas përmbysjes nga pushteti në dhjetorin e vitit 1924 dhe largimit nga Shqipëria, ai mbeti politikan i pa angazhuar formalisht, por gjithmonë aktiv në dobi të vendit vet,
dhe si diplomat, politikan e tjera, ka dhe në kontribute të çmuara në afirmimin ndërkombëtar të çështjes shqiptare dhe të shtetit shqiptar, në ruajtjen e pavarësisë, të sigurisë kombëtare, paprekshmërisë së kufive të vendit, si edhe në prosperitetin ekonomik të shqiptarëve. Roli dhe aftësitë e tij si diplomat u dëshmuan veçanërisht në lidhjen e kombëve. Talenti, erudicioni dhe njohuritë e gjëra në shumë fusha të dijes, përkushtimi dhe pathosi patriotik, spikatën dukshëm gjatë përpjekjeve për pranimin e Shqipërisë në organizatën e Gjenevës. Qeveria shqiptare në Tiranë, Noli dhe bashkëpunëtorët e tij në Gjenevë, në Paris dhe pranë kancelerive të tjera të diplomacisë botërore, përpiqeshin të sensibilizonin qarqet më të larta të politikës ndërkombëtare për të marrë votën pro të fuqive të mëdha të shteteve të tjerë për anëtarësimin e Shqipërisë në lidhjen e kombëve. Kjo u sigurua fal për një punë të jashtëzakonshme, por edhe shfrytëzimit me shkatësi të konjunkturave politike të krijuara në atë kohë. Veçanërisht nga disa shtete që e shihnin Shqipërinë e ardhshme antare të lidhjes së kombëve edhe si sferë të interesave të tyre politike dhe ekonomike. Përfitoj këtu nga rasti të kujtoj këtij auditori që kemi këtu një kolegun ton, Arben Sisi, që ka trajtuar këtë çështje me një këndvështrim shumë interesant në prizmin e interesave vajgurore të Britanisë së Madhe në Shqipërinë e saj kohë. Asambleja e saj, pasi e kishte shqyrtuar dhe rishqyrtuar disa herë kërkesën shqiptare, atëherë kur shpresat dukeshin të zbeta, çuditërisht e miratoi më 17 dhjetor 1920. Rol pozitiv të pamohueshëm luajtën edhe anglezët Robert Cecil, Newton Rowell, përfaqësues zyrtar të Afrikës së Jugut dhe të Kanadas. Ata dhe Noli si kryetar i delegacionit shqiptar së bashku me bashkëpunëtorët e tjerë të tij, skualifikuan me argumente juridike tërë pretendimet negativiste të veshura me mantel juridik që vinin nga fqenja. Në mbështetje të arsyetimeve të veta, Lordi Cecil tha diçka që ka mbetur aktuale edhe në ditët tona. Territori i Shqipërisë ndodhet në një pjesë të botës që është vatra e turbullirave për Evropën. Asgjë nuk është më thelbësore për paqen evropiane sesa një rregullim i çështjes së Ballkanit. Të gjithë ata që e shohin të vërtetën në fytyrë do të bashkohen me këtë mendim. Sa më shumë vonojmë për rregullimin e çështjeve nacionale në Ballkan, aq më shumë do të konservohen kërcënimet dhe rreziqet për paqe, duke sikur është thënë këto ditë. Ai theksoi gjithashtu se populli shqiptar, ashtu si dhe mjaft popujt të tjerë, e kanë treguar patriotizmin e vet nëpërmjet luftrave për liri dhe ekzistencë. Patriotizmi shqiptar, tha ai, është po aq i fortë sa ai i zviceranëve apo i francezëve. Shqiptarët e dëshirojnë me zjarr pavarësinë e tyre dhe këtë e kanë mbrojtur me luftë. Të nesërmen e pranimit të Shqipërisë në lidhjen e kombëve, Noli, ambasadori i parë shqiptar në atë organizat, së bashku me delegacionin e vet, zunë vendin e tyre në sallën e asamblesë së lidhjes së kombëve. Një moment emocionant dhe shumë i rëndësishëm për historinë e Shqipërisë dhe veçanërisht historinë diplomatike të saj. Pranimi në këtë organizatë është bërë forcimit pozitave ndërkombëtare të shtetit shqiptar. Veprimtaria e Nolit, qëndrimi, aksionet e ndërmarra prej tij në Gjenevë, në raportet me organet e lidhjes së kombëve, me shtetet fqinje dhe me shtetet e tjera anëtar, tregojnë vlerat e tij si një diplomat i kultivuar, edhe pse nuk kishte as shkollimin dhe as kualifikimin e posaçëm si i tillë. Më 18 dhjetor, pra të nesërme, në seancën plenare të lidhjes, ai duke lënë pas dore gjithçka që kishte ndodhur deri para 17 dhjetorit, ku përfaqësues të shteteve të ndryshëm, Franca, Italia, Greqia, Serbia e të tjerë, ishin shprehur kategorikisht kundër pranimit të Shqipërisë, ju shprehu mirënjohje të thellë këtyre shteteve, Italisë, Greqisë, Serbisë, sjellje e cilëve sipas Nolit e kishin prekur popullin shqiptar. Ju shprehu mirënjohje patjetër edhe fuqive të mëdha të shteteve të tjera. Por nuk harroi të thoshte se pranimi i Shqipërisë në lidhjen e kombëve nderon vetë lidhjen e kombëve. Këto ishin shprehje dhe veprime që vetëm një diplomat me dhunti të thilla, të holla, si Cise Fanoli mund t'i bënte. Në ditët dhe në vitet që do të vinin, Noli edhe profesorës të tjerë me vlera profesionale dhe kulturore, por edhe me adetarizm të spikatur, do të angazhoheshin për sigurimin e kufive dhe të tërësisë teritoriale të vendit, që ishte një gjë shumë e rëndësishme për atë kohë. Ai dhe kolegët e tij përballuan përpjekjet e pandërprera të serbëve në veri për të marrë Shënaumin dhe Vermoshin dhe të grekëve në jug për zotërimin e 26 fshatrave të kontestuara.
Noli i cilësonte ato si veprime që jo vetëm dëmtonin Shqipërinë, por vinin në rrezik paqen në krejt gatishmën e Ballkanit. Prandaj, thosht ai, lidhja e kombeve duhet ndryhte sa më parë për shuarjen e konfliktit. Unë, deklaroi Noli, jam thellësisht i prekur nga këto deklarata dashurie që na vijnë nga fqinjetarë, duke se një dozë qesëndije këtu. Dhe vazhdonte, ne i duam serbët, po aq sa na duan. Nuk kërkojmë më shumë prej tyre. Kërkojmë vetëm që të na lënë të qetë. Kërkesa e Nolit e përkrahur edhe nga profesorë të disa shteteve, bëri që konflikti shqiptar-serb të shqyrtohej nga Këshilli i Lidhjes, i cili vendosi në favor të Shqipërisë. Noli u shqua fuqishëm edhe si kryetar i delegacionit shqiptar në sesionin e 5 të lidhjes së kombeve në vitin 1924, kur ai ishte kryeministri i Shqipërisë. Me gjithë ndonjë ekses të komentuar dhe vlerësuar, mendoj unë, me doza eksagjerimi, veprimtaria dhe qëndrimi i tij në Gjenevë në vjeshtën e atij viti bëri përshtypje shumë të mira dhe u vlerësua pozitivisht nga diplomacia e saj kohe, por veçanërisht nga shtypi i kohës ku gjendet i pasqyruar gjerësisht. Noli, me shtërvjellësinë e tij të jashtëzakonshme dhe me kulturën e jashtëzakonshme, kuptoi se vendi nuk mund të kishte të ardhmen e dëshiruar pa relaksuar dhe zhvilluar normalisht marrëdhëniet me vendet e Qinj, për çka ai punoi me sa mundi. Kuptoi gjithashtu domosdoshmërinë e lidhjes me një aleat fuqishëm. Për sa i përket përzgjedhjes së partnerit strategjik, ai e kishte ndarë mendjen me kohë. Ai do të ishte vendi të cilin e konsideronte si adeun e tij të dytë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do ta shprehte këtë edhe në një nga fjalimet më panegjirike dhe më elokuente të mbajtur në parlamentin shqiptar me rastin e vdekjes së presidentit Wilson, e cilësoj atë si amerikan të madh, idealist, kalorës të paqes, të vëllazërimit dhe të mirëdashjes ndërkombëtare, luan dhe titan, duke e përmbledhur mendimin e tij me një simetri gati të plot me zhvillimet e ditëve tona, tha se do të mjaftonte vetëm epiteti amerikan që të ngjallte shqiptarëve respekt dhe të kujtonte se emri i tij ishte i lidhur me shtetin që i kishte sjell aq të mira dhe dobi Shqipërisë. Por nuk mund të lihet pa përmendur edhe akti për të vendosur marrëdhënie diplomatike me ish bashkimin sovjetik, të parin shtet socialist. Mund të ishte ndoshta dhe rjedhoje karakterit të tij që synonte drejt shtigjeve të pashkelura, që përfundoi siç nisi pa rezultat. Marrëdhëniet nisen, por ato u mbyllën shumë shpejt. Parë në të rësinë e vet, Noli mbetet shembulltyra e një diplomati ekselent, klasik dhe modern njëkohësisht, që e deshi shumë Shqipërinë dhe shqiptarët dhe që vuri në shërbim të tyre gjithçka, përfshirë dhe aftësitë e jashtëzakonshme në fushën e diplomacisë. Ai mbetet modeli i përkryer për të ndjekur nga diplomatët e sotëm shqiptar, si për sa i përket përkushtimit për vendin, ashtu edhe profesionalizmit dhe vlerave që demonstroi. Ju faleminderit. Faleminderit profesor Xenofoni për kumtesën interesante që na prezantuat, për përmbledhjen shumë detajuar dhe sigurisht e thash interesante të rolit Nolit në diplomacinë shqiptare. Ne tani dua të vazhdojmë me kumtesën e radhës me profesorja Shkalio Pinaskën, e cila do të referoj veprimtaria e Fanolit si politikan dhe deputet në Këshillin Kombëtar dhe Kuvendin Kushtetues në shërbim të Shtetit Shqiptar në vitet 21-24. Profesorja, fjala për ju. Faleminderit. Është kënaqësi dhe ju falenderoj edhe për ftesën që na bët për të kontribuar në studimin e mëtejshëm të kësaj figurës e rëndësishme të kombit shqiptar, dhe duke falenderuar që nga kryetari i akademisë dhe gjithë pjesëmarrësit e Episkopi dhe nga gjithë personeli akademik shkencor, të cilët patjetër përpiqemi dhe duam të sjellim vlerat e kësaj figure për t'i transmetuar brezave të ardhshëm njohjes më të mirë të vlerave të tij. Kumtimi im do të përqendrohet kryesisht do të jetë ke aktiviteti dhe kontributi i Nolit në Parlamentin Shqiptar. Është një eveniment, domethënë si deputet, është me tërmendës shumë i vështirë dhe është shumë interesant për të parë dhe për të marrë vlerat edhe sot të shikojnë deputetët këto kontribute dhe mënyrën e të shtruarit të problematikave të mbrojtjes së legjislacionit të Shtetit Shqiptar nëpërmjet aktivitetit deputetit në gjirin e parlamentit shqiptar. Atëre, Fanoli i takon ati brezi intelektualesh, demokrat që hyri në luft nga fundi rilingjet dhe i prun livizjes shlirimtare, jo vetëm forca dhe energji, por dhe koncepte dhe format të reja.
është nga figurat më të pastra politike, ku veprimtaria që zhvilloi për emancipimin politik dhe demokratik të shoqërisë shqiptare e bëri atë më të aftë, më të përgatitur për të kundërvon në armiqve dhe njëkohësisht për të kontribuar në dobi të shtetit kombëtar shqiptar. Duke qenë njëri me synime të mëdha dhe për të shërbyer kombit të tij, Federata Latra, përfaqësuese kolonisë shqiptare të Amerikës, në përgjigje të kërkesës së bërë nga shteti shqiptar për të dërguar një përfaqësues të saj të Parlamentit shqiptar në vitin 1921, e caktoi episkopin shqiptar Stefan Olin, krijuesin e Kishës Ortodokse Shqiptare, si deputet të saj në Këshillin Kombëtar. Shqiptarët të Amerikës, një zëri caktuan Olin të personalitet që ishte shquar për veprimtarinë e tij politike ndërkombëtare në mbështetje të shtetit të pavarur shqiptar dhe kryetarit të qeverisë përkohshme Ismail Qemali, dhe u shquan veprimtarinë e tij gjëra të cilat i theksoi mjaft mirë në kumtimin e vet profesor Xenofoni, të cilat kontribuan në hartime memorandumesh diplomatike, politike, të cilat i dhanë hapësirë mbrojtjes së çështjes së sovranitetit kombëtar të shtetit shqiptar. Me qëndrimet e tij, ai bëri të mundur që të njihej e drejta legjitime e Shqipërisë, njëkohësisht edhe për të qenë antare e asamblesë së lidhjes së kombëve, të cilat e forzuan akoma më shumë ndërkombëtarizimin e shtetit shqiptar dhe njohjen e tij nga Evropa. Ka mjaft vlerë, sepse pas disa muaj qëndrimi dhe shërbimi që kryi në Gjenevë, Noli të kthehej në prill të vitit 1921, në Atdhe, ku prit me nderime dhe vlerësime mjaft të mëdha dhe si ministër jashtëm, por dhe si deputet i zgjedhur i Parlamentit Shqiptar. Pranimi i Shqipërisë u përshëndet dhe nga fjala e Fronit e mbajtur në Këshillin Kombëtar me hapjen e seancës së parë të legjislaturës së parë, të vitit 1921. Duke filluar nga 21 prilli vitit 1921 dhe deri në 2 qershor të vitit 1924, dhe më thënë periudha e aktivitetit të tij si diplomat dhe politikan njëkohësisht, po kryesorja dhe si parlamentar, deputeti Parlamentit Shqiptar, Noli do t'i përkushtohet kryerjes së detyrës së deputetit në Parlamentin Shqiptar, duke u mbështetur në parime të shëndosha, kombëtare, morale dhe politike për ndërtimin e një shteti modern, demokratik, perëndimor. Idetë e tij u përkrahën nga mjaft deputet dhe politikan liberal dhe demokrat, si që Luigi Gurakuqi, Savo Gjinjau, Qazim Koculi, Tajko Nica, Barjam Curi, Ilmosi, Fishta e të tjerë. Veprimtarinë politike të deputetëve në Parlamentin Shqiptar në vitin 1921 e gjejmë të mëshiruar për të bërë lidhjen dhe për të kuptuar dhe vendosjen e Nolit në krye të grupeve parlamentare politike, e gjejmë të mëshiruar në dy grupe kryesore politike të ashtu të quajtura, parti politike si që e Partia Popullore, ku bënte pjesë Noli në fillim, i cili hyri në të sepse ju duk se ky krah mund të përfaqësonte më mirë interesat e popullit, dhe për këtë pranoi të jetë kryetari i saj. Këtë parti dhe partinë përparimtare Noli do të quante grupime heterogjene dhe heterodokse, të cilat në përbërjen e tyre kishin si element dhe konservator, ashtu dhe borgjes dhe intelektual. Ndërkohë do të shohim që Noli shumë shpejt do të largohet nga popullorja, nga këtë grup politik, pasi e kuptoi se idealet e tija binin ndesh me qëllimet e këtij grupi. Kjo e qoi ato të dalë në opozitë, e cila do të zhvillonte në parlament një luftë këmbngulse kundër këtij rendi të vjetër. Kjo e qoi Nolin që pas një muaj të lërë detyrën e ministrit të jashtëm, të japë dorëheqjen dhe për 6 muaj që qëndroi në Evropë në shërbim të çështjes kombëtare, për të cilën u përmendë më sipër, gjatë kësaj kohe ai do të njihej dhe nga afër me gjithë aktivitetin politik të qeverive shqiptare të kësaj periudhe dhe legjislature parlamentare. Në majtë të vitit 1921, Këshilli Kombëtar e caktoi Fanolin përsëri dhe si përfaqësues të Shqipërisë në Këshillin e Lidhjeve të Kombëve. Në 25 maj, ai u angazhua dhe në diskutimin e çështjes së minoriteteve në mbledhjen e Këshillit të Lidhjes së Kombëve, dhe në emër të Këshillit Kombëtar ishte pikërisht Hasan Prishtina që influencoi dhe insistoi që, duke qenë përfaqësues i delegacionit shqiptar, Fanoli të insiston dhe pran lidhjes dhe të merte parasysh situatën e shqiptarve të qenë jashtë Shqipëris. Në këtë mbledhje të Këshillit të Kombëve dhe
Noli parashtroi dhe qëndrimin e Shqipërisë dhe që kërkonte të merresh një vendim dhe një komision për të zhvënë dhe për të parë sa më afër zbatimin e këtij vendimi dhe për këtë në fund të gushtit 1922 ai do të kishte përsëri mbështetjen e deputetëve të opozitës. Tribuna e parlamentit do të bëhet tribuna e përleshjeve të ashpra në këtë kohë midis këtyre dy grupimeve politike dhe njëkohësisht do të ndikonte që diskutimet e tij në Këshillin Kombëtar ta bënin Nolin që të shquhej si një nga udhëhecit kryesor të opozitës parlamentare dhe frymëzues të ideve demokratike dhe përparimtare. Megjithse po dëmbroj që fjalimet e tij në parlament gjatë kësaj periudhe nuk janë aq të shumta siç mund të ishin diskutimet të parlamentarëve të deputetëve të tjerë, të Gurakuqit edhe me radhë, për arsye sepse ai një pjesë të mirë të kohës e shfrytëzoi në dobi të shtetit shqiptar dhe të ngarkuar dhe nga Këshilli Kombëtar për të u marrë me problemet dhe zgjidhjen e tyre pranë Këshillit të Lidhjes së Kombëve. Por vlen të theksohet se të tërë ato fjalime të rëndësishme që ai mbajti lanë gjurmë kombëtare dhe ndikuan në zhvillimin dhe konceptimin e shumë problemeve si nga pikpamja kombëtare, juridike dhe zbatimit dhe forcimit të shtetit kombëtar shqiptar. Fjalimin e parë Noli e mbajti në 7 maj të vitit 1921 dhe njëkohësisht u ndal sidomos në shqyrtimin e mandateve të deputetëve të Drinit, demaskoi komunikacione të ndryshme të përdorura nga qeveria e Ilias Vrionit në mbledhjen e deputetëve, duke kundërshtuar dhe procedurën zgjedhore. Në diskutime ai u shpreh që megjithse zgjedhja e Drinit që e dyshim si mund të votohen duke qenë dhe të gjykuar dhe gjykatës. Insistoi që rregulloria parlamentare të mos shkelësh, të zbatohesh dhe parlamenti duhet të vështrojë me drejtësi të mirën e popullit. Ai u shpreh kundër shkeljes dhe ishte vazhdimisht në të gjithë diskutimet e tij kundër shkeljeve ligjore të legjislacionit shqiptar që ishte vendosur në këtë kohë dhe insistonte me këmbgulje zbatimin e tij brenda parlamentit dhe gjithë procedurave të tjera. Diskutimet e Nolit u bën të ashpra dhe sidomos në diskutimet kur merreshin analizë votbesimet e qeverive shqiptare, duke parë dhe të kabinetit ypi, të kabinetit Zogut, dhe gjithnjë në fjalën e tij ai deklaronte se duhet të kemi gjithnjë një guvern që mos i vihet kazma lirive të popullit, duke sill argumente të fortë që mos lejohet shkelja ligjore dhe mos lejohet internimi i popullit, në raste kur nuk ishin asnjë parë dhe asnjë gjë dhe financat ishin në gjendje kaotike. Njëkohësisht, një merit mjaftë e madhe e aktivitetit parlamentar që bëri pikërisht Fanoli në parlamentin shqiptar, janë dhe diskutimet e shumta që ai bëri dhe ngriti në parlament lidhur me zgjerimin e statutit të Lushnjës. Në rrethanat e jashtëzakonshme, kur u mbledh Kongresi i Lushnjës, ne dimë që problemi i riorganizimit të shtetit shqiptar, kombëtar, nuk mund t'i kushtohej një vëmendje madhe për momentin, por u mjaftua vetëm aprovimin e parimeve themelore që përmbaheshin në bazat e kanonores të Këshillit të Lartë. Por stabilizimi i ri i shtetit dhe shtimi i veprimtarisë së tij kërkonin më tej një organizim të jetës shtetërore. Kjo ishte dhe një nga çështjet kryesore që mori diskutim në Këshillin Kombëtar dhe kryesisht në muajt shtator-tetor të vitit 1922, që çoi më tej në aprovimin e statutit të zgjeruar të Lushnjës. Rreth tij u bën diskutime të fuqishme, u shprehen qartë dhe vijat ndarse midis opozitës, dhe njëkohësisht dhe grupimeve politike, dhe në këto bisedime të zgjerimit, Noli u shpreh se gjithçka që duhet të kryen, duhet të ishin për idealet e popullit dhe në shërbim të çështjes kombëtare dhe të shtetit shqiptar. Në mbledhjen e asamblesë që caktuar në Kongresin e Lushnjës, derisa të caktoheshin dhe kufit e Shqipërisë më pas, ai u shpreh se caktimi i një kohës së parlamentit mos shkonte më shumë se 2 vjet, sepse ai duhet të zgjidhet dhe të deklarohesh më pas asambleja konstituente, siç e quante. Në mbledhjen e 27-25 shtator, Noli u shpreh që deputetët njëkohësisht të mos dënoheshin pa leje në parlamentit për faje politike, duhesh leje patjetër e parlamentit në diskutim, dhe për faje ordinere duhesh leja e parlamentit. Pra, vijesh dhe në mbrojtje dhe të strategjisë dhe të punës të këtyre deputetëve. Njëkohësisht u bashkua dhe me mjaft propozime dhe të deputetëve të tjerë
që ju bë çështjes të trajtimit dhe mbi gjykimin e nënfundësve, i cili kishte një argumentim shumë të shëndosh dhe shumë të fort, e cila duhet kjetë parasysh dhe prandaj themi vazhdimisht që ka vlera për të riparë dhe për të njohë dhe gjithë deputetet parlamentar me aktivitetin e ti, pasi janë prurje dhe mendime mjaft të vyera. Noli që e për ndërtimin e një shtetit demokratik të lirë të mbështetur në ligje. Ja si shpreja ai, doni të nderohen më tepër me murët, në punë se që ndrojnë dita me ditës pas kapriqëve të guvernave e të partive, apo kanonin që nuk ndronë dhe që ndronë mbi të gjithë. Të rrisim një brez qytetarësh që nderojnë kanonin e shtetit. Kritikave të nolit ju të rëmbëshin mjaft dhe qeveritarët, pati dhe nga ta që bënd dhe fyrje, edhe ndaj figurës të ti, por që këto nuk u lejuan nga deputetet në parlament, të cilët në mbrojtje të ti unë ngritën deputetet opozitar, duke insistuar që të gjithë të fjalë të shprehura të merreshin mbrapa, sepse e mëzot noli, populli shqiptar e vlerëson se shqerbimet që i ka bërë ai, nuk është askush që ka mund me i ba dërim tash. Pra është një vlerësim maksimal i arritur dhe nga deputetet në parlamentin shqiptar. Mjaft interes janë mendimet e Nolit edhe lidhur me problemet financiare, me gjithse diskutimet në parlament rreth këtij problemi që janë pak më të pakta, ai nuk ngeli jashtyre dhe pa i bë prezent në parlament. Ai theksoi se financat ndodhe që në gjendje kaotike dhe se qeveria përpiqej të dilte nga kriza jo me programe dhe me urtësi dhe gjatë të ftohtë, por me verbësin e një njeriu që i digje shtëpia. Insistonte që të shikoheshin me një përkushtim më të madh, sepse kjo ishte dobi për popullin dhe për vetë shtetin kombëtar. Një vend të rëndësishëm dhe një ndër problemet kryesore që tërhoqi vëmendjen e Nolit dhe që u shprehe në bisedimet e Këshillit Kombëtar, që merr vlerë dhe unë edhe si grua e vlerësoj, ishte pikërisht gjendja e miruar e gruas shqiptare. Në këtë çështje e përcaktuar nga Noli si një çështje vitale, e ngriti me mjaft forcë që t'i jepesh vlera e dur gruas shqiptare duke analizuar pavarësisht nga origjimet dhe përmbajtjet fetare të saj që mund të ishin, por duke dhënë kontributin për parësinë që duhet të merrte dhe insistoi që gratë shqiptare të fitonin të drejtën e votës. Megjithëse insistoi dhe pati dhe përkraje, por në këtë moment këto parlamente në këtë kësaj periudhe nuk e futën gruan dhe nuk e përfshin në të drejtën për të votuar në parlament. Diskutimet e Nolit u bën mjaft me vlerë dhe njëkohësisht jo vetëm në këtë fushë dhe në të drejtën e asamblesë konstituente, dhe u përmend këtu që diskutimet dhe oratoria e tij diplomatike e politike ishte në media dhe zgjedhja e tij si deputet i Korçës për në asamblen konstituente ishte një nga vlerat shumë të mëdha që i dha dhe vetë në Korçës. Në diskutimet e bëra nuk mund të lëmë pa përmendur që një akses të fuqishëm gjeti në diskutimet e mbledhjeve parlamentare dhe kryesisht në fund të vitit në fillim të vitit 1924 dhe qëndrimi vlerësuar dhe homazhin që ai mbajti në nderim të figurës së presidentit Woodrow Wilson, duke vlerësuar përparësinë dhe ndihmën e dhënë të tij në çështjen shqiptare. Si rezultat, sepse vetë ligjshmëria të drejtat parlamentare, deputetë këto janë shumë të gjera, por masë do të jepet mundësia që të votojmë për të zgjeruar më tej, që mos të harxojmë dhe kohën e kolegëve që do të vinë më pas, desha të theksoj dhe një herë që me fjalimet e tij, Noli në parlament dha një ndihmës të çmuar në përhapjen e ideve demokratike. Diskutimet e tij nuk kanë vetëm rëndësi historike, si dëshmi e gjallë e kësaj periudhe të rëndësishme të popullit shqiptar, ato ruajnë dhe sot një aktualitet të veçantë. Në nderim të figurës, shpreh edhe një herë një besimin tonë dhe angazhimin dhe si studiuas për të çuar më tej këtë veprimtari kaq të gjatë të Nolit në shërbim të shtetit shqiptar dhe në këtë kuadër të parlamentarizmit shqiptar. Ju faleminderit. Faleminderit profesorja Shkalioti. Sigurisht që brenda një kohë 10-12 minuta është e vështirë të përmbledhësh të gjithë veprimtarinë e Fanolit, qoftë si politikan apo si kontribues i madh në çështjen shqiptare, por unë besoj se kumtesat në fund, si kurse është proceduar në Akademi, do t'i mbledhin dhe do kemi ndoshta një mundësi për ta lexuar dhe për publikun të përlexuesi në formë të plot kumtimet që do të mbahen sot.
Tani kalojmë në një tjetër dimension të fanolit, pra trajtuam Nolin si diplomat, si politikan. Tani në kumtesën e radhës që do të mbahet e regjistruar, duhet të thënë nga profesor Eno Koço, i cili do të flasë fanoli dhe muzika. Kështu që ndrojmë pak atmosferë dhe hymë tamam në atë dimensionin e veçantë të Nolit brenda shumë dimensioneve që ai ka patur gjatë jetës së tij. Gati? Po. Fanoli dhe muzika. Interesi i fanolit për muzikën e si në Kishë. Ai u njohë si themelues i Kishës Ortodokse Shqiptare në Bosën, të Shtetet Bashkuara të Amerikës në 1908. U bë reformatori i mirë fill të saj. Reforma kishtare e Nolit ishte sa teorike, aq edhe praktike. Nolit bashkë me tjerë klerikë në jurisdiksionin e tij predikuan dhe kryen shërbesa në dy gjuhë, shqip dhe anglisht. Të kënduarit në Kishën e Nolit bëhej me kohë të përzier burra e gratë, ashtu siç këndohen në perëndim meshat, oratorit, rekvenet të madrigalit, por që ishin himnet Kishës Ortodokse dhe në Pretoria, të përkthyer prej tij dhe të kënduar të gjitha në shqip. Kostadin Trako, shkollari i Akademisë Muzikës Religjiose të Bukureshtit, në dënim të mbukje në 1924 se duke filluar prej vitit 1909, kur hirësi e ti nëzori në dritë dhe buri në përdorimin e Kishës Ortodokse Shqiptare për timet e liturgjisë së shenjë, kysh atëherë mund të flasim për një në liturgji bizantine me të vërtet shqiptare, masi deri atëherë, në të gjithë kishat tona të ndoshën dhe liturgjia bizantine tradicionale greke. Pra, që prea saj date, u vu në historinë artit muzikal shqiptar, temelia dhe guri parë për fillimin dhe zhvillimin e muzikës dhe melodisë bizantine tradicionale shqiptare. Arti muzikor perëndimor i shekullëve 18 e 19, me strukturët e harmonie të tij, do të gjente shprehje si në muzikën klasike, ashtu dhe atë liturgjike ruse. Kompozitorët të njohur rus, si Rimski-Korsakov, Tchaikovsky, Arensky, Varlamov, e të tjerë, kontribuan së tekme për kultivimin artistik të muzikës kishtare të tyre. Ky lloj procesi historik, muzikor, do përfitej nga Noli dhe do të kthehej në kredon e tij, që edhe muzika kishtare ortodokse shqiptare të orientohej nga parimet e muzikës së kultivuar perëndimore, vokale, instrumentale, lirike dhe fetare, ku përfshiheshin sfera si monofonia, polifonia, harmonia dhe forma muzikore. Në 1923, pas shenjtërimit dhe caktimit si kryepeshkop i mitropolisë së Durrësit, Noli mblodhi këngëtar të sprovuar, emigrant ortodoks rus me qëndrim në Konstantinopoli, dhe i solli atë në katedralin e tij të Shën Spiridonit, duke dashur të ndërtoi një shkollë korale. Konstantin Trako do të shkojë në 1924 për Noli, se në kohën kur ka qenë kryeministër, ishte i pari që subvencionoi për herë të parë një korë kishtar të formuar për element rus, që në kohë ndodhe në Tiranë, grup që këndon të regullisht çdo të djelë në katedralë në ortodokse të Tiranës. Para këti grupi koral, nuk ishte formuar në një grup tjetër i tillë, dhe për herë të parë, dëgjoi në Shqipëri kjo formë muzikale të kënduarit. Pra, i në zotë, Fanoli, ka qenë i parë dhe ndër të parë që mori iniciativën dhe vujtë të mene edhe mbi këtë pikë. Do shte trako një minë kjerë dhe se kapë. Gjatë një ligjerat e bajtë në Boston një minë kjerë kjerë tjetë, Toma Nasi rëferë. I në zotë Noli, ndëron të ta bëndë të Shqipërin si Zvicra. A i ndarkoj për të ndimuar me hartimin e planet për të siel nga Italia një grupë muzikantës të klasit parë, të cilët do tjetë një mësim në konservatorin e muzikës dhe që kjo institucion të shërbente si bërfan e së parë së orkesës simfonike shqiptare. Për reciprocitet, gjatë qëndrimit të tij të shkurt në kryqëzimet, në kohën e lirë, unë mësoja i zot Noli si të luante në korno, instrument frymor muzikor. Vetë Noli, me atë shpotin e tjerë, rëfem për para shqiptarë në 1963. Si fa iku, konica, ashtu dhe unë, kam patur një ropsi për muzika dhe për vata në Shqipëri, duke ditur ato halët e mëdha që kishën të përbaljëm, mora dhe një fyrën pas që këtu atje të hajnë halët. Ditën e parë, kur gjitha kohë,
i Bjek Parkës Pyelli, ky bashkëfjalim ngjau në kafenën e parkut Tiranës. Si vetë punët e Shqipërisë? Keqe mos më keqe, thot ai djalë. Cilë është shkaku vallë? E shkaku. Ti e di, tha, kur kriministi i bie fylli dhe Shqipëria digjet, bëhet sa. Në librin e tij muzikor gjinore për kort për zjerë botuar nga Episkopata Amerikës në 1936, Noli i paratit të përkryer në Shqip të gjitha himnet e përfshiran të. Sa për melodit monodike bizantine, të cilët Noli një shtemirë, a i harmonizoj, apo si pas parimet muzikës liturgike për edhe mort. Që të gjitha himnet, shkruan Noli, në paratën e himnores, janë për kort të përzirë prej grashe burash me 4 zërë, soprano, alto, tenore, bas. Dhe që këto i kam harmonizuar vetë në udeqën e profesorit harmonisë Aaron Storit Smith në New England Conservatory of Music. Reformimi, ndërgjeshëm që i bëri Nori të kënduaj personal bizantin që levrojnë në Balkan, ishte një trajtim sa i ndërgjeshëm aqë dhe në bashkën e tradisë muzikore korale perëndimore. Duke dëgjuar së fundi himnet e hymnorës së Nolit edhe sot pas 31 vitesh, por pasi kisha dëgjuar edhe një në New York në 2006, me të njëjtat numra muzikor, pyeta veten, pse mos kemi edhe ne një liturgji muzikore kombëtare shqiptare, ku të dyja isole liturgjike dhe isole tradicionale, folklorike e qytetare, të mund të shkrishin një formë më të veçantë, duke përdorur ndoshta edhe disa nga melodite e hershme, të cilët e nderuan në për antologjit arbëresha, apo të tjilë që i përkasë periudës së parë pas kuzeliane. Grekët në muzikën e tyre tradicionale nuk e përdorin njësën, si që profesorit shqiptarë të jugut, por ata, në fakt, bizantinët, e përfshin këtë të parë ka që shprejnës e pjesë marës, njësën, që të jetë në të ndërimit të liturgjisë muzikore pesh e thërësimët male, ne shqiptarët, që e kemi iso në muzikën tonë tradicional, në mungon në këndimet korale, katërzërshe, liturgjike. Arsye përse Noli synoj të kryoj të kënduarin koral në kish, ishte që ta këthejnë të këtë lojtë kënduarin në grup, në tribun të predikimit kontar. Jo në atë natyrë së këndre kartistik e koqarë, si e kjela vjen për modern, e mi alë gramenës. Do shta një ditë, do të këndojë si kriter e praktike dhe muzikë e kompozitore e vendës, duke përpjekur aromën e muzikës tradicionale e folklorike shqiptare për të përshtatur për liturgjinë ortodokse shqiptare. Me kalimin e viteve, vëmendja Noli do të kapërcente të saqtë të muzikës ekleziastike shqiptare, për të hyrë në botën e muzikës klasike, fillimisht për ta shijuar, më pas për të thelluar në fushën e kompozitorëve të veprave të muzikës së kultivuar artistike, si dhe të shkrimet teorike, këngëtare, muzikore. Dhe kohë që studion dhe në konservatorin e muzikës të New Englandit në vitet 1930, Noli kompozoi disa vepra orkestrale simfonike. Doshta vepra orkestrale e Noli që ka bërë më shumë njohur është poema simfonike Skanderbeg për orkestrën Flo, me të cilën mes veprash të tjera u diplomua në 1938 për gradën Bachelor of Music. Poema simfonike nisë me temën e Skanderbeg, e cila karakterizohet nga sinjalet kushtimizuese të trompave, e që përsëritet nga e gjithë orkestrën. Sfondi muzikor oriental, në cilin Noli Skënderbeu jepet përmes tirës së muezinit të Hoxhës, në modin frigjan, mod ky diatonik me ngjyrime misterioze tipik për intonacionin mesdhetare dhe të linjës së afërt. Beteja që pason në muzikë përshkohet nga citimet e temës me variacionet Skënderbeut, lutjes së Shqipërisë dhe tirës së muezinit, që arrin kulminacionin e tyre me tashquajturin Hymn i Krishtit së Afërt, me përfshirjen e organos dhe të gjithë orkestrës. Ashtu si në rapsodinë e tij për orkestrë simfonike, edhe në këtë vepër Noli përdor këngë folklorike shqiptare, madje duke i personifikuar me to drapinin e kalorësit, kthimin e Skënderbeut në Shqipëri. Uvertur bizantine është një tjetër vepër orkestrale e Nolit. E shkoj të 1938 dhe ekzekutuar dhe regjistruar nga Orkestra Simfonike dhe Televizionit Shqiptar në 18 tetor 1990. Vetuar nga unë, tinglon tërsisht që ashtu si poezit e ti e fërmëzuar jo tjesht nga temat muzikore, por nga botkotimi i vepës. Dujan temat apo emocionet që bërtojnë nga kjo vepër, sa e tjesht
aq mbes lëse. Tingëllimi bizantin shqiptar me intervale të sekundave të mëdha plagali i dytë bizantin dhe tingëllimi tër dritë e vazhdues i pasëm në ngjyrim vendor, ndoshta i shekujve 13-15, që sot do të quhet tradicional shqiptar. Gjua muzikore Nelit prirë qëllimisht drejt një tingëllimi arkaik, për të sjellë njësi lashtësie, qytetërimi antik, apo kohësh të largueshme. Këngë për tenor dhe orkestër Gaspar Gjor, chanson du Paul Gaspar, me fjalë të Paul Verlaine, quhet vepra që Noli kompozoi në 1938. Në 1916, Noli e kishte përkryer në Shqip këtë vjeshtë në titullin Jetim, dhe sa në partitur muzikore të vitit 1938, a i vendosi tekstin original, frëngjisht. Tenori ka që shafo e këndor për herë të parë të vetë 1970 me tekstin frëngjisht, nësa 20 vjetë më vonë, me 29-30, vendosin të përdorim shqiprimin e Nolit, duke ja përshtatur atë notave që mbatin tekstin frëngjisht. Materiali muzikor fillimisht u futë në botën shpirtërore të Gaspari, të kaptuar nga dallgët e jetës, që vetë Noli ishte kaluar prej vitit 1916, vit kur e shqiptoi, deri në vitin 1938, kur e muzikoi këtë vepër. Intonacionet melodike bizantine otomane, kthehen në paletën muzikore, herë në formë lëvizjes e herë në formën proteste brendshme, duke bërë pyetje së vetë. Pyetje vetës. Ka marrë vonë atë për shpejt? Çfarë bën në botë ulimeri? Suis je né trop tôt ou trop tard? Falenderoj maestro Eno Koçën edhe për kuptimin shumë interesant, po në mënyrë të veçantë edhe për përgatitjen për botim punë e Akademisë së Shkencave të partiturave të Nolit. Për herë të parë si vjet janë botuar në një koleksion të gjitha veprat muzikore të Nolit. Besoj që do të kemi mundësi të shikojmë në mbarim të seancës së parë dhe menjëherë i jap fjalën kolegut Marenglen Kasmi për kumtesën Noli dhe qeverisë e tij në fokusin e politikës gjermane. Ju lutem. Faleminderit profesor Shabanje. Më 14 qershor 1924, Ministria Jashtme Gjermane e njohë me njerë qeverinë e Fanolit duke deklaruar se ngjarjet e fundit në Shqipëri nuk përbëjnë ndryshim kushtetues, por më tepër një ndryshim qeverie. Kështu që përfaqësia jonë diplomatike në Tiranë është udhëzuar të vendosë marrëdhëniet me qeverinë e re, shkruhet një raport të kohës. Si rjedhim, tre ditë më vonë, më 17 qershor 1924, Kryeministri Noli informoi shkresërisht legatën gjermane në Tiranë për përbërjen e qeverisë së tjetëre. Sigurisht që Berlini interesoi dhe përqendrimin e shteteve tjera ndaj qeverisë së Nolit. Ndër të tjera, ministri gjerman në Tiranë njofton Berlinin më 27 qershor 1924 se sikurse ka njoftuar dhe më parë që nuk mund të jepet asnjë garanci për jetëgjatësinë e qeverisë së re. Po ashtu kam thënë se vendosja marrëdhënieve zyrtare është e këshillueshme, ndonë se nuk kemi ndonjë simpati të veçantë për asnjërin palë, si për këtë të sotshmit, ashtu dhe për qeverinë tjetër që mund të vijë herët avonë. Çfarë na duhet ne me shakat për naftë anglezëve apo me zgjedhjen e një prefekti antiserb në rajonin kufitar? Pra sikurse kuptohet qartë, për Berlinin nuk kishte ndodhur asgjë tjetër veçse një ndrim qeverisht, ndonëse pa votë. Me interes për të ndalur në këtë kumtes është një takim, ndoshta i pari, ndërmjet ministrit gjerman në Tiranë dhe kryeministrit Fanoli në fillim korrikun e 1924-s. Nga biseda dalin disa konkluzione. E para, qeveria e Nolit pranoi të njëjtë dhe vazhdonte gjithë punët e bëra nga qeveria paraardhëse në lidhje me marrëdhëniet bilaterale shtetërore. Ky veprim tregon vizionin e kësaj qeverie për konceptin e shtetbërjes dhe të respektimit marrëdhënieve ndërkombëtare. E dyta, qeveria e Nolit ishte interesuar për të intensifikuar marrëdhëniet ekonomike me Gjermaninë, e shprehur në mbështetjen që qeveria shqiptare duhet të jepte një firmë gjermane për ngritjen e një linje fluturimi ajror, dhe këtu bëhet fjalë për Adria Air Lloyd, për kompaninë e parë të fluturimit shqiptare, e cila fillimisht u ngrit me financim pra nga Gjermania.
E treta, në këtë takim u diskutua edhe dhënia një forme më të plot të mundësisë kolonizimit, në thonjza, gjerman në Shqipëri, në kuadër të reformës së planifikuar agrare nga qeveria e Fanolit. Në Bosnjë gjendi një koloni gjermane, e cila nuk ndiej mirë aty ku ishte vendosur, dhe shteti gjerman po shikonte mundësinë vendosjes së tyre diku tjetër, pra ndoshta edhe në Shqipëri. Në takim u shmangën bisedat për politikën e brendshme dhe ministri Lamberg e mbyll raportin e tij me fjalët se Fanoli është një adhurues i Wagnerit dhe më foli me shumë adhurim për qëndrimet e tij në Berlin në vitet 1915-1922. Ideja për vendosjen e një kolonie gjermane në Tiranë ishte hedhur që në vitin 1923. Në këtë kuadër, konsullata gjermane në Trieste i kishte dërguar në mars 1923-shit referentit për Shqipërinë në Ministrinë e Jashtme gjermane një studim më sakt, një orientim, siç thuhet në original, për Shqipërinë si një vend banim, i hartuar nga një inxhinier gjerman me emrin Karl Hofer. Studimi përbëhet nga 15 kapituj, në të janë trajtuar marrëdhëniet politike, fetare, kulturore, shoqërore, ekonomike, juridike, gjeografike, mënyra jetesës, punësimi, kushtet e shitblerjes tokës, si dhe koncensionet, por mbi të gjitha studimi përmban një kapitull shumë të rëndësishëm dhe për ligjet e emigrimit dhe qëndrimit për të huajt në Shqipëri. Ky studim, pra për mos të hyrë në detaje, përveç faktit që për ne sot është dokumentim shumë interesant i gjendjes së Shqipërisë këtyre viteve, i shërbente plotësisht dhe qëllimit të hartimit të tij. Sa i përket këtij projekti, nuk kemi të dhëna tjera arkivore për vazhdimsinë e tij. Një shpjegim i mundshëm për mos zhvillimin e tij mund të jetë në shkrimin e paktit të parë Tiranës të vitit 1925, çka hodhi dhe themelet e konkretizimit të planeve italiane për Shqipërinë, sepse dihet që Italia në mënyrë konstante kujdesej që ndikimi gjerman në Shqipëri të ishte sa më i vogël, madje inekzistent. Po ashtu qeveria Noli nga ana tjetër pati një jetëgjatësi shumë të shkurtër për të hedhur hapa konkret në këtë drejtim. Me interes për të përmendur është informacioni që kjo legat dërgon në Berlin për revolucionin e qershorit. Arsyet e zhvillimit revolucionit qershorit nuk shpjegohen vetëm me nacionalizmin shqiptar. Nacionalizmi madh i shumë lavdëruar, me indinjatën e tij flakëruese kundër bejlerëve komprishës, së bashku me zjarret e shenjta të rinisë së shqetësuar për të ardhmen e Shqipërisë, gjarpëron në disa rrugica të cilat nuk çojnë në një drejtim të unifikuar, shkruan ministri gjerman në Tiranë. Gjithsesi, ai vlerëson qartë se piknisja thelbësore për këtë lëvizje ishte rezervat që pjesa më e madhe e popullit kishte ndaj shtresës së bejlerëve. Po ashtu, gjithmonë sipas këtij vlerësimi, një arsye edhe më e fortë ishte urrëtia që shumë njerëz kishin akumuluar edhe kundër Ahmet Zogut, pra vetë Zogut. Nëse largohesh nga idetë dhe leitmotivet bazë të revolucionit dhe shkaqjet e tij, atëherë vrasja e një rustemit është një piknisje shumë e fortë, theksohet në një raport tjetër të ministrit gjerman. Po me kaq interes, ai ndiqte dhe fjalimet e mbajtura në takimet popullore, ku sipas tij artikuloheshin shumë dëshira, shumë ankesa, shumë propozime, shfaqeshin shumë të gjithditur, recitoheshin shumë parime revolucionare me fjalë shumë gjyrshe, por të paqarta dhe ku përfaqësuesit e inteligjencës si Fanoli lejonin çdo njeri të shprehte indignatën sipas mënyrës së tij. Me po kaq mbretësi, ai përshkruan dhe ta shoqëruan klik, e cila për interesat e saj të ngushta personale doli kundra me Zogut dhe mori pjesë në revolucion. Mund të ndodhë që këta element, të cilët para dy vitesh ishin përkrasta me Zogut dhe tani mendojnë njësoj si Fanoli ose Gurakuqi, nuk përfitojnë asgjë. Dhe një ditë prej ditësh fillojnë të kenë nostalgji për Ahmet Zogun, njësoj si u ndodh burrave në martesën e dytë, kur fillojnë të kujtojnë ditët e lumtura me gruan e parë, shkruan ministri gjerman, jo pa nota humori për në Berlin. Po me kaq interes, paraqitet në këtë dokumentacion dhe mënyra si vlerësohet qeveria e Nolit dhe programi i saj shpallur më 19 qershor të 1924-s. Në tërsinë e tij ky program është i lavdërueshëm. Është një fitore, sikur këta burra të realizojnë vetëm një pjesë të tij. Mjafton të zbatohen vetëm disa pika të programit, si lufta ndaj sëmundjeve popullore, reformimi i sistemit drejtësisë dhe zhvillimi i bujqësisë së prapambetur, tekson më tej ministri gjerman Lamberg. Sikurse shihet, programi qeveritar vlerësoi prej tij me nota shumë pozitive. Me sa duket, edhe Shqipërisë i erdhi ora të hedhte mbulesë në rënd feudalizmit, të pak rasushme me asnjë vend
tjetër, theksohet më tej. Sa i përket karakterit përgjithshëm të qeverisë së re, Lambergu e përmbledh në një fjali, e orientuar kundër Bejlerëve dhe një kundërpërgjigje fort në kabinetin Shefqet Vërlacit, të cilin ai e konsideron si një manifestim të mahnitshëm të feudalizmit në Shqipëri. Një dimensioni tjetër i këtij dokumentacioni arkivor është edhe analiza që i bëhet lëvizjes dhe qeverisjes së Nolit në rrafshin ndërkombëtar. Raportimet e shpeshta të legatës gjermane në Tiranë dokumentojnë edhe njohjen e qeverisë Nolit nga shtetet e tjera. Pra tezat që artikulohen hera herë sot se një nga arsyet e rënjes së qeverisë Nolit është dhe mosnjohja e qeverisjes së tij nga vendet e tjera nuk qëndron plotësisht. Duhet kemi parasysh se cilat shtete ishin të rëndësishme për Shqipërinë në këtë kohë dhe për momentin që apo në momentin që Greqia, Jugosllavia, Italia, që kishin një ndikim të drejtpërdrejtë mbi Shqipërinë e njohin këtë qeverisje. Por edhe shtetet tjera, sikurse Gjermania apo Franca, ku kryeministri së cilës sikurse dhe Jugosllavisë i dërguar menjëherë një telegram urimi i Fanolit, tregon se mosnjohja e qeverisë si nga shkaqet e largimit të Nolit nuk ekziston. Duke përfunduar, vlen theksohet se ardhja në qeveri e Fanolit dhe programi i saj 19 qershorit u konsiderua si një pozitiv për zhvillimin e Shqipërisë dhe shënonte shkëputjen e saj nga feudalizmi mesjetar, pavarësisht se kishte një skepticizëm të dukshëm për idhjatësinë e kësaj qeverie, duke marrë në konsiderat si kushtet e brendshme ashtu dhe ato të jashtme. Gjermania kishte vetëm interesa ekonomike dhe tregtare në Shqipëri dhe konsideronte programin e qeverisë Noli si të përshtatshëm për hapjen e Shqipërisë ndaj kapitalit dhe investimeve tuaja, çka ishte e vetmja mundësi për zhvillimin e Shqipërisë. Mbreslënës është fakti që në raportet diplomatike lëvizja fanoliste konsiderohet si revolucion, madje thuhet shkoqur në këtë dokumentacion revolucioni i qershorit, sikurse e njohim dhe ne në historiografinë tonë. Ky revolucion u diktua kryesisht nga zhvillimet e brendshme, por dhe nga ndikimet dhe interesat e shteteve tuaja, kryesisht Italisë dhe më vonë edhe Jugosllavisë, me mbështetjen që ajo i dha me zogut në triumfin e tij të legalitetit. Ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit Marin për këtë paraqitje me dhëna të reja që me siguri do të ndikojnë për plotësimin e vlerësimeve për rolin e Nolit në revolucionin 1924, dhe tani po sipas programit. Po të jap fjalë, po këmbim rolin profesor Shabani me një kumtes shumë interesante, katër historitë e Nolit për Skënderbeun, ku duhet thënë që do dëgjojnë dhe plot rezultate apo të themi informacione të reja për sa i përket punës Nolit dhe disertacionit të hartuar për Skënderbeun. Nuk po e zgjas. Faleminderit. Pyetja për evolucionin e mendimit të Nolit rreth figurës së Gjergj Kastriotit më ka dalë duke u marrë me përgatitjen e këtij botimi, që është disertacioni i Nolit, i cili ruhet në Universitetin e Bostonit, që nga viti 1946, para 2-3 vjetësh ka dalë nga regjimi i rezervatit dhe ka qenë mundshme të njihet prej studiosve. Është disertacioni shkruar në vitin 1945 dhe i botuar dhe i mbrojtur në vitin 1946. Këtu kemi të bëjmë një botim anastatik të plot, daktiloskrim, po her pas here dhe i korrigjuar me shkrimin e Nolit vet në procesin e parambrojtjes, duke ju referuar vërejtjeve dhe këshillave që i vinin prej drejtuesve shkencor. Flitet për katër histori, sepse është historia vitit 1901, është ky disertacion i 46-s, është botimi i 47-s që pak a shumë është i përafërt me disertacionin e tij, por jo njësoj, dhe një botimi më vonshëm i revizionuar siç e quan ai vetë, megjithëse Noli edhe botimin e 1947-s në gjuhën shqipe e quan revizionim të tekstit të më përparshëm, dhe çudia është që nuk e quan revizionim të disertacionit të tij, por e quan revizionim të botimit të vitit 1921, duke theksuar se në botimin e ri është kaluar prej retorikës dhe panegjirizmit në një trajtim më shkencor. Gjatë viteve të luftës së dytë botërore, Fanoli u rikthye ndryshe nga viti 1921 figurës heroi që kishte zgjedhur për model, duke shkruar një monografi tashmë me kërkesa shkencore për të, të cilën e mbrojti si disertacion në shkencat filozofike në Universitetin e Bostonit. A ka pasur Noli gjatë përgatitjes së disertacionit edhe rrethana ndikuese që mund ta kenë shmangur qoftë edhe në ngjyrime nga vullneti dhe liria vetjake e mendimit, megjithëse Noli ishte një mendje
shumë konsistente në çfarë shkruante. Në realizimin e një doktorate, janë disa çështje që duhet të kenë edhe miratimin e drejtuesit shkencor. Fanoli pati dy opponent readers, profesorët e njohur të historisë në Universitetin e Bostonit, historianët Warren Olt dhe Frank Novak, midis atyre aspekteve që kanë lidhje me raportet disertant drejtues shkencor, janë dhe struktura e metoda e punës gjatë realizimit disertacionit, i cili, duke pasur disiplinën e vetë të rregulluar me kushtet dhe procedurat njësuara, nuk është aq i lirë sa që është kërkimi në një monografi që autori e shkruan krejt i pavarur. First readers i disertacionit Nolit, oponenti i parë, Warren Olt, ishte një prej personaliteteve më jetë gjatë në Universitetin e Bostonit, ku kishte nisur punën si profesori historisë, hysh në vitin 1913. Kishte mbaruar kolegjin e jezuitëve në Oxford dhe do të fitonte mirënjohjen e honorary fellow të këtij kolegji në 1971. Ishte antarësuar në Akademinë Amerikane të Arteve dhe Shkencës para se sa të drejtonte Nolin me në kryerjen e disertacionit dhe kishte si fushë përgjegjësi shkencore zhvillimin e ekonomisë agrare në mesjet, legjislacionin ekzistues të kësaj fushe, të drejtën agrare mesjetare. Ndër veprat kryesore të fushës historisë, ekonomisë dhe të së drejtës agrare mund të veçohen bujqësia në terren të hapur në Evropën mesjetare, një studim për aktet nënligjore të fshatit, historia ekonomike, e drejta private në Angli, Europa në mesjet, bujqësia në terren të hapur dhe bashkësia fshatare, një studim i akteve nënligjore agrare në Anglinë mesjetare, ekonomia bujqësore në terren të hapur në Anglinë mesjetare, probleme historike, studime dhe dokumente. A mund të ndikonte dhe si mund të ndikonte Warren Olt në bindjet shkencore të Fanolit, më sakt në modifikimin ngjyrues të disa pikpamjeve të tij në disertacion. Nisur nga fusha e formimit dhe kontributeve, Olt mund të ndikonte në dy aspekte. Së paku me formimin e tij në një kolegj jezuit, Olt mund të ndikonte për një mbithëksim të rolit të heroit në krishterim, por për një ndikim të tillë Noli nuk kishte nevojë. Nuk është e rasti që kur e botoj për herë të parë si monografi këtë disertacion në vitin 1927, emrin e vetë e shkroj duke i ndajshtuar edhe titullin fetar, Bishop van S. Noli, Gjergj Kastrioti ishte heroi i ti. Së dyti mund të ndikonte me konceptet e ti mbi fshatarësinë në mesjet, sidomos mbi organizimin tradicional të saj në Europë, mbi ligjet agrare mesjetare, mbi rolin e fshatarësisë në zhvillimet historike, evolucionin në shekuit e dobësimit të rendit të vjetër dhe në trokitjen e rilindjes evropiane. Lufta e dytë botërore, me lartësimin e antifashizmit të popullor, kishte aktualizuar shumë çështje të historisë së mesjetës, madje edhe të lashtësisë. Ndërgjegjja shkencore e historianëve ishte në ndryshim. Pikërisht në vitet kur Noli shkruante disertacionin, vetë Warren Olt shkruan një studim monografik për Evropën në kohën e sotme. Në këtë aspekt ka mundësi që edhe mund të ndikonte. Oponenti është gjithnjë një horizont pritje që mund të shfaqet brenda një studimi doktorate edhe pa e ditur ndikimin. Në 7 shkurt të vitit 46, kur mbrojtja e disertacionit tashmë ishte kryer, Van Roli shkruan: "Historia e Skënderbeut është interesante nga 4 pikpamje të ndryshme: si një kryqëzat kristiane kundër turqëve, si një luftë klase e fshatarësisë lirë shqiptare kundër feudalizmit turk nga njëra anë, dhe kundër kapitalizmit venetikas nga ana tjetër, si një luftë e gjatë rezistence kundër dy sultanëve të mëdhenj të turqëve, dhe në fund si një kapitull shumë i rëndësishëm i historisë gatishullit të Ballkanit." Oponenti i dytë i disertacionit Nolit ishte Frank Novak, emri i të cilit qysh në vitet 1930 ishte identifikuar me veprën e mirënjohur edhe sot të citueshme, një nga veprat më të citueshme, Slavët në mesjet dhe ngritja e Rusisë, studime për historinë evropianëve në Berkshire. Është një vepër e botuar dhe ribotuar shumë herë, ku pikpamjet e autorit mbi fshatarësinë dhe rolin e saj në zhvillimin historik në Rusi janë larg materializmit dialektik. Vetë Noli, në frontespicin e doktoratës, njofton se studimi i tij është nënshkruar në përputhje të pjesëshme me kërkesat e një doktorate në filozofi, kurse në shkurt të vitit 1946, telegrafikisht bën këtë vlerësim për dy lexuesit e tij kritik. Përfitoj nga ky rast për të shprehur falënderimet e mia profesor Olt dhe profesor Novak, që kanë lexuar këtë libër dhe më kanë ndihmuar me vërtetë e tyre.
Për të verifikuar nëse teknokracia e përgatitjes së një doktorate drejtimi shkencor, oponenca dhe gjykimi juridik kanë ndikuar sadopak në tekstin autorial, do të linte nevoja një studimi krahasues të daktiloshkrimit të disertacionit në këtë botim fototipik me botimin e tij në vitin 1947 nga shtëpia botuese e Universitetit Ndërkombëtar dhe më pas me historinë e katërt të rishkruar të Skënderbeut, të cilin vetë Noli e quan të revizionuar, që erdhi shumë shpejt, vetëm 2-3 vjetë pas botimit të vitit 47. Në hyrje të botimit të 47-ës, Noli e njofton lexuesin se kjo vepër e parashtruar në fillim si një disertacion për titullin e doktorit filozofisë në Boston, tani është përpunuar për publikun e gjerë, duke plotësuar burimet, shtojtësën, shënimet të cilat janë vënë në fund të librit, ku mund të konsultohen edhe për atyre që kanë nevojë pa shqetësuar lexuesin e mesëm. Tashmë është vërejtur se midis daktiloshkrimit dhe botimit të parë, nuk ka ndryshime thelbësore dhe ndoshta nuk është e rastit që Noli e quan më shumë një revizionim të botimit të 1921-shit, por midis botimit të dytë dhe atij para rendës ka jo pak ndryshime, të cilat më së shumti mund të shpjegohen me ndikimin e dy bashkëdhëtuesve të disertacionit dhe të antarëve të jurisë. Si në disertacion, ashtu dhe në botimin e 1927-ës, ndihet ndikimi ideologjik mbi sidomos mbi kuptimin e rolit të masave, mbi rolin e heronjve dhe të personaliteteve në histori, mbi fuqinë lëvizëse të popullit dhe në një farë mase edhe në frazeologjinë e kohës. Faktor objektiv, ndikues i rëndësishëm, me siguri ka qenë edhe karakteri e epokës të viteve që erdhën me një mas luftë dytë botërore, kohë kur në gjithë botën idetë bolshevike mbi kuptimin materialist të historisë dhe kushtëzimin e progresit prej lëvizjeve popullore ishin jo vetëm të përhapura, por edhe me prirje për të kthyer bindje dhe vetdije politike. Në ribotimin e kësaj vepre, autori bën ndreqje të dukshme jo vetëm në frazeologji, por edhe në kuptimin e raporteve hero-mas, duke marrë distancë prej koncepteve marksiste rreth tyre dhe duke larguar figurën e Skënderbeut nga modeli heroik popullor. Suksesi të cilit në botimin e përparshëm lidhet me masat. Por pyetja që mbetet të marrë përgjigje është për shtatjet që njohën katër historitë e Nolit për Skënderbeun, sidomos për disertacionit, sepse të tjera dihet që janë më shumë vullnet e tij, deri tek botimi i fundit, që janë shprehje e zhvillimit progresiv të pikpamjeve të tij, apo ndikim prej atyre që e drejtuan formalisht në kryerjen e punimit të doktoratës, pra ndikimi oponentëve dhe juristë. Botimi i këtij daktiloshkrimi nga Fondacioni Fanoli me siguri që do të nxjerrë studime krahasuese në këtë rrafsh, mund të supozohet që ndryshimet nga njëra histori në tjetrën kanë qenë një proces vetë reflektimi. Fanoli vetë shkruan në hyrje disertacionit të tij se Skënderbeu nuk i ka shpëtuar rregullit të përgjithshëm të kalimit nga madhështimi, ngritja në qiell prej adhuruesve deri në dërmimin pamëshirë, madje edhe në nxjerrjen nga varri prej kontestuesve, por të rikthyer në vendin e merituar me mundim e mëshirë prej historianëve të arsyeshëm, që nuk u janë errur syt as nga fanatizmi i admiruesve, as nga tërbimi i inatçinjve. Skënderbeu, shkruan Noli, nuk i shpëton këtij rregulli të përgjithshëm dhe pyetja pra është kjo: ç'mbetet prej tij pasi që kritika historike ka bërë çmos për ta vrarë e për ta ngjallë, ose duke shkuar edhe më larg? A është vallë historia e Skënderbeut një mit apo një fakt historik? Ky është problemi i parë për të zgjidhur në rastin e tij, si edhe atë të çdo heroi tjetër që ka kaluar nga historia prozaike në legjendën poetike. Në rastin e Nolit ka ndodhur e kundërta, nga trajtimi panegjerik romantist si në stilin e Studia Humanitatis në një monografi me karakter të mirëfill shkencor që edhe sot u shërben studiosve mesjetarisë si një portë e detyrueshme për ta kaluar. Faleminderit. Faleminderit profesor Shabani për kumtesë shumë interesante dhe për prurje në një nga dimensioneve të Nolit si historian. Edhe mua më bën përshtypje disa fjalë kyçe në atë që u that, për sa i përket qoftë metodologjisë ndjekur, por edhe terminologjisë, e cila ndonë se kanë kaluar tashëm shumë vite, vazhdon të qëndroj ende, si kurse dhe problematika që e thot për Skënderbeun dhe trajtim në figurës ti. Pa unë burko, dua të kalojmë, apo të shiroj të kalojmë në një kumtes tjetër, profesoresh asosuar Vjolca Osja, me përkthimet e Nolit në sistemi letrar Shqip, dy tipologji përkthimore, poezi dhe prozë. Faleminderit, fjala për ju.
Në aspektin kultural, siç edhe e dim, përkthimi është një proces dialogimi shumë i rëndësishëm mes popujve, kulturave të afërta apo të larta, të cilat jo rrallë kanë kaluar provën e mbijetesës pikërisht fal këtij procesi. Mjafton të kujtojmë se ajo çfarë dihet për grekët mesjet, vinte fal përkthimeve romake. Ndërsa në rrafshin letrar, siç na sugjeron teoria polisistemike e Ibn Zoharit, përkthimet kanë përcuar një ndikim të fortë në zhvillimin e letërsive të sapo formuara, duke i ndërcuar nëpërmjet modeleve të gatshme pjesët e letërsive nacionale, siç ka ndodhur te ne për shembull, kurse në hapësirat boshe, në kthesat kritike të zhvillimit të një letërsie, kur janë zhvlerësuar modelet ekzistuese, kanë luajtur rolin e sistemit qendror, duke u shqyer me modele, teknika e poetika të reja atë letërsi. Letërsia jonë, në fazat të ndryshme të zhvillimit të saj, është dëshmuese e këtij fakti, nërsa autori që kemi marrë në shqyrtim, pra Fanoli, kryesisht me poemat e përkthyera nga Poe dhe Edgar dhe Kajami, ndër ilustruesit e rëndësishëm të tij. Sigurisht Nolit i njohim meritën se solli në rësin shqipe edhe modelet e dramave nëpërmjet përkthimeve intencionale që ai bëri dramave të Shakespeare-it, por te ky kumtim, për efekt të evidentimit të dy tipologjive përkthimore që solli, do ndalemi veçmas te modelet e përkthimit në poezi dhe në prozë. Modeli i parë, përkthimet në poezi. Këto përkthime përcaktohen si përkthime pakushtëzuara nga aspekte jashtëletrare, ndaj vlera estetike u heq zgjedhjen e përkthimit. Kështu, dy përkthimet në vargje, Rubaiyat e Khayamit dhe Korbi Edgar Allan Poe's, janë bërë me kohë pjesë e sistemit letrar të Shqipës, që në antologjinë e parë, ato të viteve 40 të shekullit të kaluar, përgatitur nga Koliqi dhe Resuli, e më vonë në pothuajin e të gjithë antologjitë e tjera, këto dy përkthime do përfshiheshin si pjesë e krimtarisë së Nolit, duke i dhënë atyre statusin e teksteve që kanë hyrë në sistemin e Shqipës dhe kanë luajtur rol në pasurimin e teknikave dhe krimin e modeleve ndikuese. Studiuesit madje gjykojnë se pas përkthimit që Noli bëri Korbit të Poes, ndjehet një rritje kërkesës së poetit ndaj poezisë së tij, çka duket se që ndikuar, sikurse si vëllezër e tij francez, Baudelaire, Mallarmé, apo edhe italiani Pascoli, nga ballafaqimi me mjeshtrinë e vargut të cilësitë e tjera stilistike të artit të Poes. Po si është marrëdhënia e Nolit përkthyes me tekstet marrëse, duke e ditur se ato janë tekste poetike dhe si të tilla, mjaft të ekspozuara ndaj humbjeve apo firove, apo edhe ankthit të papërkthyeshmërisë. Rubaiyat paraqesin rastin e një përkthimi jo burimor. Siç dihet, ato janë përkthimi i përkthimit të lirë që Edward Fitzgerald i bëri Khayamit në gjuhën angleze, e duke qenë të tilla, do të kërkoni një rishikim tre shkallësh të tekstit. Proces do t'ja kërkonte përballjen në originalin në gjuhën perse, për të kuptuar pastaj zgjedhjet që ka bërë përkthyesi, pra Noli, për të sjellë tekstin te lexuesi shqiptar. Vet Noli, në introduktën që shoqëron përkthimet e Rubaiyat-ave, e vën në diskutim zgjedhjen e Fitzgeraldit, duke bërë ose duke e parë si rëndes lirinë e tepruar që ai ka marrë në përkthimin e Khayamit. Citoj: "Vepra Fitzgeraldit, poet vet, nga më të mëdhtë," thot Noli, "ka vetëm një cen, na tregon vetëm ca aspekte të kopshtit të Khayamit. Ca nga mania e sistematizatës së mjushtë dhe ca më tepër për arsye artistike, Fitzgeraldi, sipas Nolit, lë me njëan pare dhe ca aspekte të tjera pa të cilat piktura është e qalë," thot Noli. Fitzgeraldi s'ka përkthyer fjalë pas fjalë dhe Rubaiyat e tij largohen shpesh nga persishtja, aq sa mund të quhen si variante origjinale ingliste, të frymzuara prej Khayamit. Por në fakt, po ta shikojmë dhe po të bëjmë krahasime, edhe përkthimi i Nolit ndjek të njëjtën linjë, duke qenë se mbështetet kryesisht tek përkthimi i Fitzgeraldit dhe ndjek parimin e përkthimit dinamik e të lirë, duke çuar tek kufit e përkthimit të kufit e rikrimit të tekstit. Megjithatë, mund thuhet se edhe në këtë formë, pra si përkthimi i përkthimit, varianti që solli Noli, ndonëse jo semantikisht dhe metrikisht besnik me originalin në persisht, siç e solli më vonë Hafiz Ali Korça, do të futet në letërsin shqipe si pjesë organike e saj. Këtë ide do të shprehet edhe studiuesi Arshi Pipa, i cili me pohimin se Rubaiyat e Khayamit kanë tashmë një vepër thuajse shqiptare nëpërmjet përkthimit magjistral të Nolit, kaq thellë ka hyrë në popull, kaq bukur janë përshtatë në natyrën e gjuhën shqipe. Rubaiyat e Nolit, thot Pipa, e me të drejtë mund t'i quajmë të tilla, kanë hyrë përgjithmonë në trupin e letërsisë sonë.
Ne për ilustrim, nështë ta për efekohem, mund të rheqim vetëm një strofë rubaje, për të kuptuar se sa afër Shqipës e ka sjell Noli Kajamin. Besoj të gjithë ne na kujtohet zgjoh, me ngjesin me shigjeti grisi, perdën e natës, ytit aratisi dhe djeli, gjahtar me reze kapi, zdo maje mali, palati e lisi. Rasti i përkthimit të korbit. Përkthimi korbit, nga një qasje krahasuese midis përkthimit të Nolit dhe tekstit të poës, na bën të pohojmë se kemi një praninë e një marrëdhënie që ndjek itinerarin dhe qëllimet autoriale të tekstit burimor në tekstin e përkthyer. Perceptimi poemës në përkthimin e Nolit është shumë afër në frym stil matë të poës. Përkthimi i thellë, pikëllimin pa një thellë dhe humbja, toni melodramatik, imazhet e forta, kujtimet, epifanizimi detajeve, figurat stilistike, pra shfrytëzimi kompensimi dhe analogjive në të gjitha nivelet e gjuhës poetike, ruajtja e simbolikës së korbit dhe efekteve që shfaqen tek ai janë transferuar poetikisht në përkthimin mjeshtror të Nolit. Edhe aty, ku mjetet gjuhësore të Shqipes nuk mjaftojnë për të sjellë imazhet e shumta të tekstit të poes, Noli ka ndërhyrë duke zgjedhur fjalë që simbolikisht sugjerojnë disa imazhe njëherazi, apo duke zgjedhur një që e konsideron më të rëndësishme për të krijuar imazhin kryesor. Kështu për shembull, nëse do t'i referoheshin vargut të dytë të përkthimit të Nolit, i cili në anglisht rezulton të jetë vargu hemistiku i dytë i vargut të parë, kam parasysh këtu while I pondered weak and weary, mbiemrat i lodhur e papuqishëm, pra weak and weary, Noli na i sjell me leksemen me burim popullor zalisur, e cila në gjykimin ton kondenson imazhin që përcjellin dy mbiemrat në anglisht. Apo për të ruajtur harmoninë e frazës dhe ritmin, zgjidh të shkurtoj apo zgjeroj njësitë stilistike. Siç konstaton studiuesja ruse, Domosileckaja, citoj, jo rrallë për të arritur nivelin e lartë artistik të përkthimit, Noli, brenda një strofe, bën edhe shkurtije dhe zgjerim. Kjo i lejon atij që informacionin poetik të përkthimit ta bëjë që të jetë njësoj apo i barabartë me originalin. Në aspekt të strukturës, poema originale është ndërtuar me 18 strofa 6 vargshe, dhe vargu i përdorur është oktametri trokaik. I ardhur në gjuhën shqipe, ky varg do ishte pothuajse i pazakon, në Noli zgjell të bëjë një zgjidhje që nuk e cënon originalin në ritëm dhe unitet, e nga nga tjetër pasuron Shqipen me variacione modelesh. Duke qënë se oktametri trokaik i poes, si varg është nërtuar nga dy hemistik, që qëndrojnë si njësi metrike dhe kuptimore pavarura, Noli zgjell që hemistikve të japë trajtën e vargu të plot, dhe zgjell pikrisht të rokshin trokaik, i cili është vargu paradigmatik i prozodisë shqiptare. Ndaj, ne mendojmë, ndër të tjera, edhe për këtë arsye, ky përkthim zuri vend në letërsinë shqipe si pjesë organike e sistemit të saj. Në historinë e përkthimeve të kësaj poeme, pra të korbit të poes, në gjuhë të ndryshme, njihen rastet kur dështimi ka ardhur edhe nga ato krijues që mbahen si nishtë të poezisë. Kujtoj këtu në Francë, dështimi një parmyrë me cilën studiuesit mendojnë se ka ardhur korbi, nga përkthimi i Baudelaire-it, apo përkthimi i Mallarmes, apo e njëta gjë edhe me përkthimin që sjell Pascoli në italisht. Ndërkohë që Noli, në gjykimin ton, ka kaluar me përkthimin e tij, ka kaluar provën e suksesit. Modeli i dytë, modeli i përkthimit në prozë. Përkthimi i Don Kishotit të Cervantes përcaktohet si përkthim i kushtëzuar nga konteksti socio-ideologjik e kulturor dhe horizonti i lexuesit të kohës. Këtu kemi të bëjmë një zgjedhje që përkthyesit e ka kushtëzuar nga faktor objektiv, të cilët kanë ndikuar në përshtatin e tekstit nivelit të receptimit të lexuesit. Kështu, duke përkthyer Cervantesin, Noli zgjidh të mos i qëndroj besnik originalit, por të ofrojë një përkthim të orientuar nga publiku. Duke ditur nivelin dhe kërkesat e publikut të kohës, Noli bën shmangin e originalit dhe në atë masë sa zgjidh të bëjë më tepër Shqipërinë një rikrijim nolian se sa një përkthim. Noli e shihte lexuesin e kohës të paaftë për të lexuar një libër me strukturë si ato të Don Kishotit, ndaj i lejon vetes të heqë apo të bëjë ndryshime në pjesë të tekstit. Nisur nga kjo, kemi evidentuar disa problematika që shfaq kjo tipologji përkthimi. Spari, nëpërmjet një shënimi lajmërues të vendosur në okelion shënimi përkthimit, në fund të librit, Noli njofton lexuesin për shkurtime që i ka bërë tekstit, shkurtime të cilat sipas tij kanë ardhur për dy arsye. Spari, mungesa vlerës estetike artistike sipas Nolit të pjesëve të hequra gjykuar në shijen e tij personale. E në të rast, siç thot Umberto Eco, ai ka diktuar lexuesit edhe interpretimin rreth tekstit burimor. Citoj nga Noli, lash jashtë, thot Noli, po thua gjithë vjershat se vlera tyre nuk më duket shumë e lartë, dhe përktheva vetëm tri për tyre që kanë një farë lezeti.
Së dyti, konteksti i zhvillimit kulturor të lexuesit shqiptar të kohës. Gjithashtu thot Noli, lash jashtë një kritik të gjatë që bën prifti mbi artin dramatik të Spanjës, se kjo është interesante për studentët e specializuar të literaturës spanjole, për fare mërzitshme përkëndojnë si profan. Që përkthimi është i lidhur me të gjithë kontekstin kulturor pritës, meqense përkthyeset janë të kushtëzuara kulturalisht dhe historikisht, këto e dëshmojnë shëmën nga lirizimi tragjik më të fortë se jona. Si bie fjala përkthimi i monologut të Hamletit nga Voltaire, i cili i përkthyer në kontekstin e filozofisë iluminizmit, ka prodhuar një Hamlet voltairian me përmasën e mendimtarit antiklerikal, duke sjellë kështu një proponim mjaft të guximshëm të tekstit të Shakespeare-it. Por letërsi të tilla me koja kanë kthyer Borgjin veprës originale dhe detyrimin lexuesit model të tyre nëpërmjet ripërkthimeve të vazhdueshme dhe më afër me frymën e originalit. Nëse kthehemi në rastin e tonë tek përkthimi i Nolit, krahasuar me variantin original konsultuar nga ne, nis me introduktet e cila në frymë dhe argument ngjan se shpjegon më shumë transpozicionin e ngjarjes së personazheve të veprës original në kontekstin e realitetit shqiptar të kohës. Ndërkohë është lënë jashtë pashpjegueshëm nga Noli prologu me të cilën Cervantesi me anë të një procedimi modern komunikon me lexuesin, duke i bërë me dije lexuesit të njëshëm disa sekrete të ngjizjes dhe marrëdhënies së tij me librin, të natyrës së ngjarjes dhe personazhit. Në një përmyre në terma Genetian, prologu i Cervantesit do t'i shërbente lexuesit si një paratekst që do ndihmonte në perceptimin dhe interpretimin e mundshëm të veprës. Kjo përbën edhe cënimin e parë. Në vimësi të krahasimit me originalin, na del se teksti të përkthyer të Nolit i mungon poezia me titull Al libro de Don Quijote de la Mancha, që shoqëron e plotëson një herë si prologun, e cila me gjuhë dhe ritëm poetik sugjeron fabulën dhe misionin e Don Quijotit. Mëtej, përkthimit i mungon edhe 8 sonete, në të cilat 5 janë ato që i kushton Don Quijotit, një Dulcinjes, një Sanchos dhe një Rosinantit, që për nga mënyra e ndërtimit e dëshmojnë autorin e veprës, pra Cervantesin, dhe një njohës të shkëlqyer të teknikave të shkrimit sonetik, por dhe ushqejnë romanin me përmasën e ndjeshmërisë lirike. Po kështu, përkthimit i mungojnë edhe sonetet në kapitullin mbyllës të librit të parë, ndërkohë që tekstet epitafike janë përpunuar deri në atë nivel sa kanë ndryshuar strukturën dhe përmbajtje, duke u konsideruar më shumë si rikrijime të Nolit që i kanë të largta korrespondencat me krijimet e originalit. Për ilustrim, strofa e parë epitafit për Don Quijotin përkthyer nga Noli është shumë larg nga përmbajtja më të thurë nga Cervantesi. Nga Don Quijoti i Cervantesit, aqui jace el caballero, bien molido y mal andante, aqui en llevo Rocinante, por un y otro sendero. Nga përkthimi i Nolit, këtu dergje Don Quijoti, vetëm vargu i parë korrespondon me vargun e parë të Cervantesit. Vargu që vim më pas, ishi forte, ishi zoti, botën brapa, dishta kthente dhe me ushtën të mërthente, nuk korrespondojnë mas një prej vargjeve të Cervantesit. Si që jetë më poshtë, një përkthim që ne kemi bërë pak a shumë fjalë për fjalë për qënë tek semantika, ne mund të themi që varianti i përkthyer do ishte këtu prehet kalorsi i drobitur endacak që e qoj Rosinantin në çdo shteg e në çdo cak. Po kështu epitafi për Dulcinjen largohet nga original jo vetëm në përmbajtje dhe ton, po dhe në strukturë nga ty katrena që është në original përkthimi i Nolit ka ardhur me një. Epitafi kushtuar Dulcinjes sipas Cervantesit ka të tjera elemente, në kohë që përkthimi i Nolit mund të ishte i tillë, është i tillë. Këtu brënda fle Dulcinja, si shkëndon të Simolinja, ishe kol me rumbullake, faqe kuqe, populake. Me të njëtën qëllim të parafrisë e originalit, imi si edhe dhe variantin e përkthyer nga ne, duke ruajtur aspektin semantik. Këtu prehet edhe Dulcinja, ndonë se kol me topolake, vdekja frikshme dhe ilnake, hi e plurësh në roj, dhe pastaj strofa e dytë. Nërsa në dy epitafe dedikativa, që i kushtohet Don Quijotit dhe Sanchos, dhe ajo e Dulcinjës, janë shkrinë një poezi me ton humoristik, vargu i së cilës, botën, prapat dhe shtakthente, si që evidentuan pak më lartë, ka shërbyrë në vitën e tekstet tona shkollore si diktuese mënyrës e perceptimit të personazhit të Don Quijotit. Po kështu, prekjet janë shtrirë në aspektin formal. Brenda 52 kapitujve kemi prekje në njësitë po themi fjalive. Duke mos se nuk e di nëse jam në aspektin e kohës, nuk e di nëse jam në mundta me kohën jam kam kaluar. Atëre, janë të ilustruar dhe prekjet. Kemi parasysh faktin që siç tham pak më lart, përkthimi i Nolit është i kushtëzuar nga konteksti i kohës. Noli kishte parasysh lexuesin, paraqitësin e kohës. Dhe brenda atij areali lexuesi, prekjet që bën Noli janë të justifikueshme.
Por, në rastin e një vepre si Don Kishoti, e cila ndikoi në linjën e romanit modern në Evropë, ripërkthimi është i nevojshëm, madje i domosdoshëm për të vendosur një koherencë në mes kërkesave të brendshme të veprës dhe dinamikës së evoluimit të gjuhës shqipe. Për më tepër, po të kemi parasysh edhe faktin tjetër se përkthimi në olit shumë shpejt mbush një shekull. Faleminderit. Faleminderit Zhnaosja për kontestën. E tani pa umurko, po i jap fjalën një kolegu tuaj të departamentit, doktor Kasio Gjikës, për të na referuar didaktika e vretës e veprës letrare të Fan Stilian Nolit. Faleminderit. Fanoli është padyshim pjesë e kanonit të letërsisë shqipe të shekullit 20, një nga pjesët më të çmuara dhe më të vlerësuara të tij. Pranimi i tij si poet në tryezën, edhe ashtu jo shumë të pasur të poezisë shqipe, ka qenë një proces që nuk ka rrjedhur në vijë lineare dhe në rrethana e kushte gjithmonë fatlume, për shkak se afirmimi i tij në radhën e poetëve MNZ e më me individualitet të letërsisë shqipe, ka qenë disi vonuar e jo për herë gjithë pranuar. Ka edhe sot mendime se ai vend mund mos ketë qenë aq i merituar, por i kushtëzuar nga rrethana politike e ideologjike të gjysmës dytë shekullit të kaluar, kohë kur regjimi politik në Shqipëri e veçoi Fanolin nga shumë klerikë të tjerë për ta glorifikuar veprën e tij jo vetëm atë letrare. Por në kundërshtim të këtij mendimi do të sillja një vlerësim që Ernest Kolishi bën në një shkrim me titullin Fanoli për lavdues epikolirik i burrnisë shqiptare, i shkruar në 1969, ai është një punim me synime të qarta vlerësuese për veprën e tij letrare dhe kryesisht atë poetike. Piknisja e tij është teza vlerësuese se, citoj, meritave kombëtare e patriotike ushtohen ato shumë të mëdhaja, përsëris shumë të mëdhaja si shkrimtar që ja skalisin emnin me shkrolla arit në historinë e letërsisë shqipe. Për kujtimin tim në këtë 140 vjetor të lindjes më jep rastin të evokoj dhe të nxjerr pa vlera didaktike të veprës letrare të Nolit e në mënyrë të veçantë poezisë tij. Pjesa më e rëndësishme e poezisë së Nolit u shkrua gjatë periudhës së ekzilit të tij politik në Evropë, pra pas vitit 1924. Tek studiuesi Eduard Said, që ka studiuar këtë fenomen, e gjen një përkufizim për ekzilin që i rri fort për shtat Nolit. Citoj: pjesa më e madhe e njerëzve jeton në vedije në një kulture, të një gjuhe, të një mjedisje, të një shtëpie. Azilantët përndryshe kanë vedije në ekzistencës së më së paku dy nga këto kushtzime. Dhe një shumësi e tillë sjell nga ana vet vedije në ekzistencës për masave simultane, një vedije kjo që është, me një term të huazuar nga muzika, kontrapuntistike. Shkrimtarët dhe kritikët e kanë parë ekzilin si një shtys krijuese, sa do të dhimshme, që ndoshta në një farmase arrin ta zbusat dhimbje, pikërisht në momentin që ajo përkthehet në fjalën e shkruar. Letërsia mbetet potencialisht vendi ku mund të kërkosh strehim, ku hierarkitë zhduken dhe kufita zgjesohen, ku mund të rrëfehesh, të rrëfehesh për veten, për përvojat vetjake, duke mësuar t'i pranosh dhe t'i përbrendësosh. Të kujtosh dhe të rindërtosh, edhe pse vetëm në një formë letrare, është një veprimtari e vështirë, po edhe vetë pastruese për atë që praktikon. E tamam këtu, gjej mësimin e parë buron nga vepra poetike e Nolit. Ka të bëjë mësim me mesazhin që kërkon të përcjellë poezia e tij, një mesazh i natyrë të shumëfishtë, ku etika, politika, religjoni, historia e tjerë mpleksen bashkë e ngjizen në peshën e rëndë të një përvoje vetjake të hidhur, të një përjetimi personal dramatik. Ky mësim ka të bëjë pikërisht me personalen, me vedijen e vetbesimin, me zhgënjimin dhe ringritjen, me dhimbjen dhe me shpresën. Është e vërtet se ky personalizim i këtij kontingjenti të poezisë Nolit edhe është kritikuar ndonjëherë, edhe është stigmatizuar herë të tjera. Por ne mendojmë se pikërisht ky përjetim e ky blatim i përvojave personale politike të Nolit e bën këtë pjesë të krimtarisë të poezisë të vërtet. Nëse nuk do të ishte për atë, ato poezi ose do të mbeteshin thjesht disa ushtrime të mira stili, ose do të treteshin në një rimarrje të figurave nga historia, nga Bibla e tjerë. Ky padyshim është një intencia autoris që jo në të gjitha rastet dhe në gjithë përmasën përputhet me intencia operis, por nuk mund të mohosh se Noli e ka ripërjetuar me mjete poetike përvojnë e ti politike, një përvoj intensive gati pabesushme. E këtu është rasti të japim të drejt dhe të njoj meritën Mitrush Kutelit, i cili në paraqitjen kritike të poezisë Nolit dhe të ati vetë, pikërisht në librin që vetë Kuteli e përgatiti dhe e botoj,
Ngul këmë të koncepti ti se Noli ka qenë gjithmonë poet, madje poet i një inspiracionit të ri. Jo vetëm kaq, por me shumë intuit, edhe kompetencë gjithashtu, a je përcakton pozinë e Noli si një pozi politiko-patriotike, të lojeve dhe nëndarjeve që a i grupon në satirike, legjake, simbolike e apologetike retorike. Si pas Kutelit, pozia Nolit është një pozi personale, me burimin në ngjarjet politike që i patë rojtur e bojtur a i vetë, pas qershorit të 24-s. Çka na duket e gjetur është kjo fjali që asim në këtë analizë. Panoli bëhet poet pa i thënë vetes poet. Është një çudi më vetes se si Kuteli ja del dhe depërtoj mu në thelbin e pozisë Nolit, kur kërkon të ajetoj e ta përkufizoj e të së brëndshmi. E bën këtë gjë me dashuri e minjoje, por edhe me kompetence e profesionalizëm. E qua Noli një poet, citoj, jo kontemplativ, pasiv pritës, por buqitës, sulmonjës, dërmonjës. I kam betur kohrave edhe për caktimi se vargu i ti nuk është vizual, por auditiv. E sa për fjalorin poetik të Nolit, referencat janë sa të karakterit historik, aq edhe patriotik. Citoj, një shtrëngat fjalës shqiptare, ose të shqiptarizuar atjo e Nolit, ku buqeta shpërsia teutane, krutane dhe blonjate, këto kulme heroike të racës shqiptare. Në një tjetër rrafsh dhe në tjera dimensione, poezia Nolit përcjell mësime morale, duke dashur predikoj një sistem vlerash e hierarkish. Në këtë sistem, mbizotrojnë konceptet kundërvënëse dhe dikotomike me një sens të teksuar antitetik. Për balë krishtit është barabaj, për balë së mirës është e keqe, për balë vetmojimit është përfitimi e zhvatja, për balë sublimes është e ulta, për balë dhlirjes është krimi pandëshkuar. Poeti ynë identifikohet etikisht e moralisht me të parat, duke nxitur e përcjell përçmime e urrejtje për të dytat. Në të njëjtin sistem vleror, ai bën edhe glorifikimin e figurave historike, bashkëluftëtar dhe bashkëpunëtor të tij, si Bajram Curri dhe Luigj Gurakuqit, duke i përveçuar ata si dy simbole të dhe dashurisë të qendresës, të idealizmit e të përkushtimit, si luftar të lirisë në emër të vegjëlisë, por që si shpërblim morën veç pluma të radhtie e mos mirënjohje. Ky sistem vlerash, i përcjell përmes poezisë së tij të periudhës së eksilit politik, ngrihet e mbahet në këmbë nëpërmjet një kodi krijues e madje rikrijues, ku në mënyrë të veçantë dhe të posaçme, kodi biblik ka një perë specifike. Jezu Krishti, Shën Pietri, Barabaj, Kirenari, pastaj edhe Kryqi, Kalvari, e tjerë, janë jo thjesht figurat marra nga Bibla, por ato janë edhe simbole poetike që sublimojnë pikërisht atë përballje vlerash dhe qëndrimesh morale për të cilat folëm më lartë. Andaj, ato si figura poetike janë dy fish të korracuara moralisht, njëherë me vlerën morale që vetiu e bartin nga literatura biblike, e të dytën herë me vlerën morale që ju jep a ju avesh Noli si autor në kontekstin e kohës e të politikës së ditës. Kësisoj, Shën Pietri Fjallavjen nuk është vetëm dishepull besnik i Jezu Krishtit, por në pozin e Nolit Shën Pietrin Mangal, a nja vjen si mohues e si oportunist, duke përpjekur të fshehet kamufloj besimin e ti. Ka që i vërtet është kërë konfigurim e sistem vlerash të Nolit, të Noli, sa nuk mund mos e përmend se në arenën e përplasje politike, në njëherë shumë të forta, në parlamentin shqiptar të pas 90-s, dëgjoj e shpesht përdoreshin vargje nga të pozive të Nolit në fjalimet dhe nësulmet e të dyja palve të politikës, duke i si kur se cila syresh synon të identifikoj me të mirën e të stigmatizon të tjetrin si të keqen. Përshkak dhe të natyrës ti si misionar dhe njeri besimit, si klerik dhe predikues, Fanoli jo vetëm në veprën e vetë poetike, por edhe në fusha tjera letrare, si përkëtimi letrar, apo më mirë shqiprimi, apo kritika letrare, apo më mirë kritika introduktive, nuk e fshe pozitën e ti prej mësuesi, nuk e kamuflon prirjen e ti për ta udhëhequr lexuesin drejt kuptimesh, a do me thënë është veprës letrare, që i interesojnë, a i rrinë për shtat bindjeve të ti morale a politike. Kështu bëri me Don Kishotin, kështu bëri edhe me Julë Cezarin e me Macbethin, dhe me Armikun e Popullit, e me tjera vepra e kryevepra që veti përktheu, e vetja u bëri kritikën për cilëse, hyrse, për tek lexuesi shqiptar. Ka dhe nga ta që e kanë kritikuar për këtë, por Noli është treguar i ndershëm dhe koherent me veten dhe publikun, nuk e ka manipuluar atë, por i ka thënë qartë me zot lart bindjet e tij morale, sociale dhe politike. Le ta shohim tani temën e didaktikës së veprës noliane edhe në një tjetër aspekt, jo më pak të rëndësishëm. Si në shumicën e rasteve nga letërsia e jonë, por edhe nga ajo globale,
Afirmimi i një poeti ashkrimtari detyrohet në një masë shumë të madhe edhe kanonizimit të tij dhe të veprës tij nga institucionet jo vetëm letrare, histori letërsie, enciklopedi letrare, antologji e tjerë, por edhe nga ato shkollore universitare. Futja pozive të nolit në kurrikulat e shkollës, pothuajse në të gjitha ciklet e shkollimit për para viteve 90 të shekullit kaluar, i shërbeu popularizimit veprës tij poetike dhe pëlqimit masiv për krimet e tij. Por në një vështrim fotografik, cila është situata në kurrikulën e shkollës sotme sa i takon veprës së Nolit dhe atij vetë si autor? Jam për te i kohës? Ja, dy konsiderata të fundit. Më falni. Në arsimin e mesëm të ullët, pra në klasat 6-9, nëse kërkon për përfaqësimin e Nolit në tekstet shkollore, në alter tekstet si quhet, gjen vetëm raste sporadike. Kështu për shembull tek shtëpia botuese Pegi, vetëm në klasën e 8, një herë vetme, përcillet një tekst i Nolit, konkretisht poezia e tij Rentor Maratonomak, po edhe këtu të bien sy se teksti i poezisë është zhveshur nga prirja aktualizuese, pra në aparatin pedagogjik, nga mësimi moral dhe nga domethënia universale, duke i mësuar vetëm natyrës historike të figurës qendrore të asaj poezie. Po kështu, nëse do të shikonim linjën e teksteve Albas, që është gjithashtu një shtëpi botuese nderuar në kuadër të veprimtarisë saj në tekstet shkollore, ajo e ka pak më të rimark të figurë, se konkretisht në tekstin mësimor Gjua Shqipe 6, në një nga rubrikat mësimore të dëgjuarit, referohet pikrisht poezia Anës Lumejve Fanolit, por jo e analizuar, por e shkëputur nga i fragment i filmit minjor të Dimitër Anagnosit Lulkuqe Mimure, në përmjet fragmentit pikrisht të recitim mbreslënës të Timo Flokos në rolin e mësuesit antifashist në atë film. Pra, sugjerohet dëgjimi fragmentit ku recitohet poezia, e cila më poshtë pastaj në liber jepet edhe si tekst i shkruar. Po në të njëjtën linjë, te Gjua Shqipe 8, jepet poezia Shpellë e Dragobis me qëllimin didaktik për të ilustruar dhe shëmbullzuar figurën e aliteracionit. Me këtë rast realizohet edhe shpjegimi i llojit poetik të elegjisë, me që poezia në fjalë mban si titull, si nën titull elegji për Bajramcurin. Takimi vërtet me Fan Nolin si autor vjen më pas në klasën e 9 të poksa i shtëpi botuese, në të cilën vjen si ilustrimi një teksti jo letrar, një bisedë regjistruar dhe zbardhur e Nolit, mbajtur në Shtetet Bashkuara të Amerikës në vitin 58 në anglisht. Biseda është zbardhur sipas regjistrimit bërë në sallë që gjendet në arkivin e Institutit Gjuhësisë dhe Letërsisë. Është një mundësi për nxënësit e këtij niveli për të njohur sadopak edhe me personalitetin e Nolit, edhe pse duhet thënë edhe në këtë rast shumë përfitjazi dhe pamjaftueshëm. Shumë problematike paraqitet situata në kurrikulën e AML-s, pra të gjimnazeve, kërkun se gjen emrin e Nolit, më kot kërkon të gjesh ndonjë përfaqësim të veprës tij. Në fakt, personalisht i mbetem mendimit se kjo kurrikul ka problematika serioze nga pikpamja e përfaqësimit të autorëve të letërsisë shqipe, si të atyre të traditës, ashtu dhe të atyre të pas luftës dhe të bashkësisë. Por kjo është një çështje që i takon një tjetër diskutimi dhe një tjetër tryeze. Fare në fund, gjej rastin të mësoj des se mësimet e veprës letrare të Nolit, ato më të rëndësishmet, i gjejmë do t'i gjejmë kurdoherë në veprën e tij, pavarësisht rrethanave dhe kontekstit. Ato i flasin korave, ato arrinte lexuesi, falë universalitetit dhe letraritetit të padyshim të tyre. Faleminderit. Faleminderit, Muzika. Kemi ardhur në fundin e seancës së parë, kështu që